Mimbroma, mimbroma dashur miq, pas pak do të jemi bashk live me Bajgjurin këtu në Report TV, ku dua t'ju njoftoj se duke nisur nga sot dhe përgjatë gjithë muajit prill, ne do takohemi bashk një herë në javë, do të jemi live çdo të shtun ora 21 këtu në ekranin e Report TV. Do qëndrojmë gjatë këtë mbrëmje, do të jemi live deri rreth orës 23, sigla dhe rikthehemi në studio. Mi mbërma dhe njerë të dashur miq të Report TV, jemi së bashku live me Bajgjurm këtë të shtun, ku do të sjellim disa histori. Vetëm për para pak ditve, një 44 vjeçare nga Korça është rrëfyer për studion e emisionit Bajgjurm, ka treguar jetën e saj dhe se si u trafikua nga bashkëshorti babai i fëmijëve të saj. Sot, këtë mbrëmje, ajo do të përballet për herë të parë pas shumë vitesh me ish-tutorin, personin që akuzoi dhe më sakt ish-bashkëtuesi i saj. Por këtë mbrëmje do të sjellim në fokus edhe historinë e Bledi Zefit. Ju besoj, ju kujtohet historia e 9 vjeçarit, e kemi trajtuar gjatë në studion e emisionit pa gjurmë, një 9 vjeçari cili u zhduk në rrethana misterioze, së bashku me nënën e tij Mirela Zefi, të cilët u dhëtuan gushtin e vitit 2019 nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe gjurmët e fundit ishin në qytetin e Shkodrës. Babai i tij, Marin Zefi, ka u dhëtuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe pas pak do të jetë me mua në studio. Por fillimisht do ndjekim një material që kemi përgatitur për Bledi Zefin, që kërkohet në studion ton, një material duke dhënë edhe dëshmitë e fundit që kanë bërritur por dhe punën tonë kërkimore. Ndjeki materialin dhe rikthehemi në studio me Marin Zefin. Ka kaluar mbi një vit nga zhdukja e Bledi Zefit, të miturit që humbi gjurmët bashkë me nënën e tij Mirela Zefin në gusht të vitit 2019, pasi u largua nga Amerika, por që nga kërkimet e familjarëve u zbulua nga sistemi TIMS se 35 vjeçarja bashkë me djalin 9 vjeçar kishin hyrë në Shqipëri. Që nga ai moment pista e kërkimeve u përqendrua brenda territorit shqiptar. Kjo nisur edhe nga informacionet që kanë bërritur në redaksinë e emisionit pa gjurm se Mirela bashkë me djalin e saj ishin strehuar përgjatë muajve të verës në një banesë me qira në zonën e njohur si Çezma e Ferrës në Durrës. Por me rikthimin e kësaj historie her pas here, të tjera dëshmish vendosen vendodhjen e nënë e birë në qytetin e Shkodrës. Aty ku stafi u dhëtoi për t'i takuar nga afër disa nga dëshmitarët, por sërish nuk u gjetën gjurmë të tyre. Të tjera dëshmin ndryshuan sërish vektorin, duke na drejtuar në Tiranë, ku dyshohet se është parë Mirela Zefi, ndërsa është identifikuar nga një varse identike si në një nga fotot. Prej një muaj, stafi i pagjurmë po investigon në mënyrë intensive që të bie në gjurmët e dy të humburve. Mirela Bledi jeton në Shkodër. Jeton në Shkodër? Me kontrolua një spitale, aja mund të atje në shpinë, si rinë, se pas dje, që më ka kërku mua Odeta, aja gazetarja ju e në telefon, po? Unë më ullë Shkodër, se jetoj diko në lërë, në shatra, e po? Më ullë Shkodër, si ta shpi, ku ka të burin da, im sa mu, pra të e kam po fa sa fatin të spitalet. Te spitalet? Po. Jam nga Bushati Shkodrës. Po. Sot ka ora 9, kam kënë të Adisa për disa dokumenta, dhe kam po këtë zojen të kthesa e preksalit, të ishku ka rruga që ashtë urgenca e
urgenca e spitalit Shkodër. Unë punëshin s'kaburantit në rrugë në tërstadën Durrës Tiran, të dy kaburantët për balën të kasatit. Ditën e dilën mëgjes, zonja në fjalë, vetët dhe këpun, jam mi bindur 100%, mi qanë të mirë në krah, ishte vesur jo keqë, e se si e trembur, kështë e marrë në këmbë rrugën Durrës Tiran, si fizikë ishte, si të themë rrëf një 68, një 70 e gjatë, një 68, pak më e mbushur, një bukurane, një si të themë rrëf, e qartë, nuk ishte shumë e vjetër, vajzëre e gati, e si të mi qanë të bukur me kuadate, edhe shumë nuk ishte keqë. E qartë, po, Odet, është kolegja ime në këto momente. Të lutem, kam një informacion shumë të rëndësishëm, në faktë, më duhet i kërkoj Gjildës të dalin nga studio, pasi duhet të niset në Shkodër. Ke një zojë në këto momente, është ka një informacion shumë të rëndësishëm, ma ti ka si edhe një foto. Ka si edhe foto? Kemi foto? Po. Kemi foto të Mirelës? Dyshohet gjithmonë, sepse akoma nuk jemi takuar me të fizikisht. Kam bëritur foto janë në redaksi? Po, kam bëritur. Kam bëritur. Një foto në redaksi. E kemi foton. Më herët në studio apel për ndihmë kanë bërë edhe dy gjyshërit në kërkim të nipit dhe nënës së tij. Mirela Zefi kret papritur u largua nga banesa e saj në Amerikë bashkë me të birin më 19 korrik të vitit 2019. Fillimisht mori një banesë me qira pa i dhënë asnjë shpjegim bashkëshortit të saj Marin Zefit, por fill pasi u njoftua nga gjykata për të paraqitur më datë 22 gusht të vitit 2019, lidhur me kujdestarin që kishte kërkuar bashkëshorti ndaj fëmijës, Mirela merr djalin dhe largohet me njëherë, një javë para se të zhvillojë seanca gjyqësore. Për afro 2 vite gjendja shëndetësore e Mirelës nuk paraqitej e mirë, pasi kishte shfaqur probleme të theksuara psikologjike, me frikën se dikush do t'i rëmbente djalin, e ndërsa sot rezulton e humbur bashkë me të. Me mua në studio, për herë të parë, babai i Bledit, Mari Zefi, përshëndetje dhe mirëserdhe. Përshëndetje dhe ta mirë. Mirëserdhe në Shqipëri dhe mirëserdhe në studion e emisionit Parajgjurmë. Pasi gjithë një kemi qenë bashkë në lidhje Skype, pasi vetoni në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe ta ju falenderoj shumë ju, stafin të uj, reporteve, për këtë një malë që pa mjepni. Marin, do rëthejmë historinë, qëfar ka ndodhur me steje dhe Mirelës, bashkëshorte e tuaj, ku ajo në mënyrë të papritur merr djalin, pret biletat dhe vjen në Shqipëri dhe zhduket në qytetin e Shkodrës. Po, Odeta, qysh në vitin 2015 ajo ka shfaq probleme mendore. I ka pas ilaçet, po të thush ka të vazhdimisht, po i ka pi me shkputje. Kur themi probleme të shëndetit mendor, ajo vuante nga depresioni. Po. Kote e funit, fillun të ju shtua, të ju shtua. 2018, shkolla që i të Bledi, e kishin lajmrua, DCF i thonë ata, Departamenti i Shtetit, po, edhe i familjes për mbrojtjen e fëmijëve. Vetë ishan punë, nuk dish asë një rëtë senit, se që i të të i nëllë. Morën telefonë, më thënë, jeshtë me ishtë, më thënë, që a mund është marë, sa ma shpenjë. Thëmë, po që ka nëllë? Jo, kur gjonë, a janë mirë, po është në shë mirë, janë thotë veç, sa më shpe që të munësh më uparacit. Laqë vetë punën e Ika, ku është kova atje, Mirelës a këshin marë djalin. Ajo kite bëndë akuza, ku në ramirë. Helmim, dënë me na mëtë, dënë me na vra, si mua, si djalin. E këshin kuptua shumë mirë. Që Mirela kishte probleme? Po. Shumë mi. Co e kishin njësa ta për spital, po më rritë vetate. Hina mren, bisedu me gjatë me ta, për qeshtjen. Po. E kishin shëshëruar bashkëshorten në spital. Pasi më keni treguar në lidhjet Skype që kemi bërë sa herë, që ajo refuzon dhe të pinte ilaqet. Po. Dhe shëndeti saj rëndohe, vazhdimisht. A janë shumë e vërtit. Pas ta e mora djalin vetë, mas pytjeve gjana që kishin ata burave djalin, erdhat e shpia, e mërshin doktora në telefon vazhdimisht, të rëgoshin zhenjën. Mirela, sa qëndrojnë në spital, apo doli nga spitali? Tonë natën, atë natë. Pra, një natë ka qëndruar? Një natë. Dhe u këthyre në banes? U këthyre në banes. Si ishte situata në familjen tuaj? Nësë këna pas kur e farë
konflikte? As konflikt në shëvetit. Keni pasur një marrëdhënie të mirë, edhe pse ju kujdeseshit më shumë për Mirelën, duke e ditur dhe fakti që ajo mjekohej. Prandaj nuk kam pun as akuzë, se kam ditë se si është gjendja e saj. Një javë ndajtave të shtëpisë sa më thanë që mos e le veten. Deri të vazhdojnë ilaçet, mjekimet, edhe ilaçet bojnë provë që të shihet gjendja e saj. Mas një javë më thanë, mune me shku në shtëpi, kjo ka më falë e në punë, kjo ka vazhdua ilaçet, edhe shkoj puna krejt në rregull. Pra, jeta vazhdoi normalisht? Normalisht, po. Me ilaçet e sajna, po aja të frikën e vetë nuk e hjekte prej vetit. I të i fje si të pitën që i thomë na. E friksuar, po. Po. Në fund 2019, ajo po kërkon me ardhin në Shqipni. Në fillim 2019. Po, në fillim të vitit 2019, kërkon që të vinë në Shqipëri? Po, treme me nej vetën, thot, a mune me shkua me nej në Shqipëni, me nane e babë tu, thot, sa të kalojnë kjo, se ma kanë vonë sënin, se po në duen me ma marë djallin, po së të me ta marë kush djallin, veç vazhdoj ilaqen, u mune ova gjithë në tana mënyrat. Në atë kohë nuk punonte, Mirela? Jo, jo, nuk ka punua, që se ka le djallin, nuk ka punua. Në i periud shumë shkurtën se nuk kete kuj mi alon djalin. O, ajo o vetu do të menaj me djalin. E kuptoj, po? Për me biletat, erë me në Shqipni, nuk mujta menaj shumë vetë se do të me ikin pun. E regjista djalin në shkollë, në Shkodër, në Don Bosco, se ku e këni verifikua dhe jo për 6 muaj. I shkputi ilaqet, komplet. Kur erdi në Shqipëri? Po. Nga janari deri në? Deri në qeshor. Qeshor të viti 2019 ka qëndruar në Shkodër. Po. Po? Erdi mrapan. Në qeshor po të 2019-ës niset sërish drejt Shtetet Bashkuarat e Amerikës. Po, me gjithë djallë. Erdhen po ashtë të mora dhe javë tjetër vetë pushim, shkumen pushime, aty një ven afer, edhe doshim me pa gjenjën e saj se si ashtë pa ilaqë. U mënova në tonë mënyra që të vazhdoj një ilaqen, të registrojnë gjallin shkollë që mos të kthehet ma mrapan, se e pas të gjendja saj nuk është mirë. Pra, gjendja saj nuk ka qenë mirë? Nuk ka qenë mirë, as pas. Qershorin e viti 2019, kur mbriti nga Shqipëria në Amerikë, po? Nuk, tonë mënyra të mënova asë një gjote me registrojnë gjallin shkollë, asë me që gjallin me vizitua, asë të dentisti, asë një mënyrë. Vete thaq, 10 ditë për parën kam thaq që nëse ti vazhdojnë në këtë mënyrë, mua më duhet me raportua. Se me ma zhjetë dhe qka djallin, le që qka dhe me thanë me zhjetë dhe qka djallin, por, edhe përna e morin djallin të dyve, se mos me kënë 10 merit i djall, ashte për gjana kote. Dhe ju e denoncuat? Nuk e denoncova në polici, po të departmenti i fëmijëve të familjes. Kur ma dhanë mua djalin, që kur të shihet Mirela se nuk kanë zhenje, me i vundjeni, nuk kanë denoncem, po me i vundjeni që... Për situatën, dhe raportin e nënës me djalin e cila një farë mënyre po e mbante të mbyllur. Të mbyllur. Bledin duke luftuar fort me ju që mos të qonte në shkollë për frikrat dhe problemet e shëndetit mendor që kishte Mirela, që është e kuptueshme. Po. Po, dhe çfarë ndodhi më pas, në momentin që ju e raportuat? Erdhen, kanë folë me Mirelen, kjo u ka kundërshtua, edhe atyne, që nuk do t'i pi ilaqet, s'kam nevoj për ilaqet, do një me mbo me pi ilaqet me zartë. I ditë, më sa më e mën vetë ka kënë me nanë korek. Po? I ka thirë vetë polici, jo si janë këto i si 29 adire, po me i lanë një, ma është i nëmër tjetë. Ata i ka në thanë që s'këna që ka me të bonë, por ti nëse dëshënë se ta a djali Helmoçën, o i e te, ose o ka bonë gjanë, thirë i policinë, edhe vazhdojnë procedurat, po. Këshë në arë policia, folë me ta, djali vers, i bonë të trupi si me ushla, që i thëmë nasi, si kucit trupi. Allergjik, po. Allergjik, po. I thonë, që ka dëngë tëmë, se mërë djali me shkuë në spital. E qartë. Po. Kanë shkuë e kanë bo analizat, si ka dëngë djali, asë djali, asë asajna. Por atë qëfar ka denuncuar në polici? Si kur
ju ishit dhunus ndaj saj dhe djalit? Po. Po a thonë që e ka helmos djalin, ka helmos mua, dënë me na myt, por e kanë kuptua se janë lidhë ata me policia, me departamentin e familjës dhe të fëmijëve. E kanë marrë informacionet dhe e kanë pa gjenjen e saj se si është. Ndërkohë, Marin, ju keni fituar kujdestarin e Bledit. Po. Ju drejtuat ju gjukatës? Ju drejtuave gjukatës. Për të marrë kujdestarin e Bledit? Për me marrë se morja e djalin e ikun i banesë tjetër. U largua nga shpia? U largua. Po të është 3 javë. Vetu detyrova. Mori një shtëpi me qëra? Po. Po? Vetu detyrova, s'këshim rrugë tjetër. Se jashkëputi tana lidhjet me mua djalit, edhe me tanë familjen të unë. Si me të vetë, si me të tonen, e si me mua mua. Pra, Mirela, në atë kohë që u largua nga banesa juaj, një farë mënyrë ndërpreu kontaktet dhe me babai nën e saj të cilët ata jetojnë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Me të gjithë. Me të gjithë i shkëputi marrëdhëniet, po? Me 12 gosht e qova letra në gjykatë. E njoftuat Mirelën që po i drejtoheshit gjykatës? Po, po, atjetër gjykata i dha 5 ditë afat. Jo, për para se gjukata t'jepte, jo, ju nuk, e njoftuat Mirelën, se kishim me njoftuat, sepse gjukata pa vendosur, Mirela shduket. Po, nuk kishim se me njoftuat vetë Mirelën, se nuk kishim lidhje me kite blokuat tonë dhe telefonat që kishim. Nuk dinit as banesën ku e kishte marrë me qëra? Ata e dishin se ku banesa. Po? Me 12 kore shkun letra në gjukat, me 13 i shkaj letra ndorë Mirelës prej State Marshal, është janë detektivat. Po, janë detektivat, u këthy përgjegja që ka marrë. Dhe rigjia në ndimon me ato mbulime, pasi na i keni vënë dispozicion, pikërisht edhe vendimin e gjukatës, ku ju keni fituar kujdestarin e Bledit, për shkak se nëna nuk është aftë të kujdeset dhe të rritet, të rrisi Bledin për problemet që ajo ka. Me 13 jalan letrë në dora saj për më... Në 13 gusht. Po, për më paracit në gjukat me 19, me 14 shkuen këta të mërëgjës fëmijëve me ditë, e ka marrë letrën e gjykatës për marrë në gjyqë. Pra, është verifikuar që letra është marrë nga Mirela dhe është njoftuar? Po, tjetër, a këthy përgjegja prej State Marshal? Po? Me 15, me 14 kanë shkuata, me 15 sa ka një këta, ka prej biletën edhe ka ikë. Ka në Shqipni. Me 16 gusht ka hinë Shqipni. Pra, në 14 gusht, ajo ka marrë letrën dhe është njoftuar. Po, me 13 gusht. Në 14 gusht kanë shkuar... Për me verifikua që janë është e vërtet që ka marrë letrën. E ka marrë letrën? Po. është njoftuar që i kishte gjukata sa dita fati kishte lënë Mirelës? Një javë. Një javë, 7 ditë. Po. Për nëse dhe me marrë avokat, me bon për galinat e veta, që ka të dojnë aja për me prunë gjukatë? Një javë. Që të përbalej, pikërisht? Po, me gjukatësin. Edhe me jo, pasi ju kërkonit kujdestarin e djalit me pretendimi që Mirela nuk ishte aftë më të kujdesej për Bledin. Edhe me kallëzua se pse i ban këta akuzat që janë të rremë. Se kështë akuzuar dhe ju? Po. Për dhunë? Dhunë, po të thush jo dhunë, por si helmim, më në fërët se helmim kur që janë nuk kite akuzat e saj. Po, edhe ta ishën të verifikur, mëse i kishën morë analizat që ishin bërë në spital. E qartë. Dhe ndërko, në datën 16 gusht, në mbrëmjen e 15 gushtit, më korrigjo, ajo ka prerë biletat. Po, anis e ka ardhë me 16 gusht. Ka mbritur në Shqipëri. Ka mbritur në Shqipëri. Pra, nga sistemi TIMS është verifikuar që në 16 gusht të vitit 2019, Mirela Zefi, së bashku me djalin tuaj, ka mbritur në Shqipëri, ka ju në teritorin e Shqipërisë. Me 16 gushtin, 12.22 minuta, kur ka dalë për aeroportit, i ka lanë një mesaj atina të fëmive. A, ka lënë vetë Mirela një mesaj? Po, e ka thirë, po a kenë po shimë atë ditë. Mesaj zanore, kuptoj. Po, mesaj di vetë a kenë e shtune, e ata e marrën telefonat veç kur janë në punë. Po? Që kam hinë Shqipëni edhe mos më kërkoni. Kam ju në Shqipëri dhe mos më kërkoni. Mesajji zanor që ka lënë Mirela për para se të... Kur ka hi në Tiran, që ka dalë për aeroportit me 16 gusht. A, këtu në Tiran, kur kam brytu në Tiran? Po. Vetë nuk kam ditë gja, vetë mësova atë ditë në gjykatë, që i ka në arë tonë ata në gjykatë. Po. Atë ditë thot që të ditë një shtune, kam marrë e këtë mesajj për e Mirels, aja ka ikë, e ka hi në teritorin shqiptarë.
Se gjukatë që ne urdhen, më kalu kujdestaria mua, edhe ne 24 ora fat për me këthy djalin mrapa. Kurse ajo... Ka kaluar më shumë se një vit. Kurse ajo së ban kur. Deri më sat. Eu nuk keni asë informacion se shfar ka ndodhur me fatin. Asë një informacion asë për ta, asë për djalin. A janë gjallë, asë janë gjallë. Shumë herë kam dyshime. Sikur deri më sat asë policia, asë prokuria. Po, pojnë asë i gja. Jam takua javën tjetër. Edhe me shefin e policisë Shkodrës. Sikur kena do premtime nëse po i majnë. Edhe me sekretarën e prokurisë që kanë vazhdua la ta punën, po premtimet bukra janë, po do t'i shohim vazhdem se që ka kanë me banë. Në përmjet avokatit Eduard Mullara, ju keni bërë edhe njësimin e këti vendimi gjukate në gjukatën e Shkodrës. Në apelit Shkodrë, po. Ashtë njoft vendimi i gjukatës amerikane për rikëthimin e bledit në Amerikë. Marin, gjatkohës që ne kemi trajtuar në studion e emisionit Pajgjurëm, kanë britur një lumë informacionesh. Duke ditur që ju keni vënd dispozicion një shumë parash për këdo që mund t'i japi një lajmë apo një vendodhje të mundshme të djalit tuaj, Bledit dhe Mirelës. Po, Odeta, ato 5.000 dolar vazhdojnë t'jenë edhe dhe t'jenë deri t'gjine djalit. Kusht t'i japin informacionet sakta, parët i ka të sigurta. Dhe kanë britur shumë informacione, informacione të cilat i munduar t'i verifikojmë. Marin, unë nga kam vënd dispozicion, ma DNA kemi qënë bashkën në lidhje në Skype, ku ju e keni pëtur vetë edhe dëshmitarët. Informacione që nga kanë dhënë vendodhje të ndryshme të Mirelës dhe Bledit. Në fillim ne verifikuam në përmjet Ministrisë të Arsimit, ndoshta djali juaj, Bledi Zefi, që regjia në ndimon edhe me fotot, mund të ishte regjistruar në një shkollë në Shqipëri. Por na erdi fatkesisht një përgjigje negative nga Ministria e Arsimit që nuk figuron në asnjë shkollë të Shqipërisë, qoftë publike dhe jo publike, me emrin Bledi Marin Zefi. Këto janë dyshime të mëdha se çfarë ka ndodhur me ta. Këto janë dyshime të mëdha se... Ju pak më parë më tregua se kur ishit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mirela gjithnjë kishte refuzuar ta çonte djalin në shkollë për shkak të frikrave dhe problemeve të shëndetit mendor. Po. Dhe nuk është çudi që bën të njëjtën gjë edhe në Shqipëri, Marin. Po patjetër. Patjetër që s'ma merr mendja se ka regjistruar djalin në shkollë as pak. Ajo ndoshta mundohet me ato aftësitë e veta me mësu, por nuk mësohet djali, nuk dahet djali prej familjes, prej shkollës. Se ai ka me ngel mrapa tanëve. E kjo është... Dhe kjo është e vërtetë. Që prej vitit 2019, djali juaj nuk shko në shkollë. Nuk shko në shkollë. Ne nuk e dim se çfarë ka ndodhur. Na se dim se çfarë ka ndodhur. Shumë herë dëshojmë edhe ata që s'duhet mu dëshua, por... Sikur, prapë thëmë, shteti duhet marrin masat e vetat. Që të zinit, se s'dela jam me folë, çka ka. Unë e kuptoj që jeni një baba dhe dyshoni më të keqen e mundshme, se ndoshta diçka mund të ketë ndodhur me fatin e të dyve, si të Bledit, por edhe të Mirelës. Por nga informacionet që vinë, ti e përshtypjen që ajo është të mirë. Jeton në Shqipëri ende. Me sa di vjet nuk ka dalë, nëse jeton në Shqipëri. Dhe është e vërtet, nga sistemi Teams është verifikuar që prej 16 gushti që ajo ka hyrë, pra 16 gusht 2019 që ka hyrë në territorin e Shqipërisë, nuk ka dalje. Vetëm nëse ka përdorur dokumenta falso, mund të ketë dalë në mënyrë ilegale nga Shqipëria. Këtë gjë nuk e faktojmë dot, por në rrugë zyrtare nuk figuron që të ketë dalë. Po shkojnë tanë botë me zonë me letrat falsofikume, por nuk e besoj se i në vetit godzim ajo me dalë me letrat falsofikume, ja shtetë. Por sa do të shtynë kjo kështo? Qka me nënë? Me nënë se do të mojnë djalin gjithmonë në mshetë, i fut në divanë. Kjo është i gjanë të mërshme, edhe nëse e përkra kush këta, ata duhet... Ju mendoni që dikush e mbështet? Po, pa tjetër duhet të... Se ajo vetë nuk mundet me i banë të nga këta, këtë farë. Jo veç mua, edhe verifikimet që këni banë jo të ashtë sa kohë, ju falenderoj shumë, por si mas policis nuk din, aty nga ashtirë me ju pëshe. Këto janë
disa dyshime që... Ju dyshoni se dikush e mbështet, dyshoni se janë familjarët e saj, apo njerës të rinj, shoqëria që mund këtë njohur këto ko, Mirela? Munet, munet, Allah nuk di njerët sakt, por dyshime kam. Dyshime kam. Por nuk di se kuj mi avon gishtin, se kush e mrat. Por dyshime kam. Marin, ne do ndjekim këshillat e biznesit në të momente, do rikthehemi bashk, pasi un kam disa numra, dëshmi, un për herë të parë kam sjell në studio telefonin, për t'i marë dëshmitarët live. Po. Por ju e dini, por dua ta komunikoj për publikun, që ne kemi siguruar një numër, një numër që dyshohet se është i Mirela Zefit. Po. Aja është numër i saj që ka pas shyshin fillin. Një numër që figuron ende i hapur. Edhe, yes. Po do të aprovojmë live, do të aprovojmë live. Okay. Ndjekim këshillat e biznesit dashumish dhe rikthehemi bashk në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në studio dashumish dhe po flasim për historinë një 9 vjeçari me emrin Bledi Zefi, i cili është zhdukur në rrethana misterioze së bashku me nënën e tij, Mirela Zefi, këtu në qytetin e Shkodrës. Më marr në studio është baba i Marini, i cili po marr fen gjithë historinë dhe problemet që ka pasur Mirela. Dhe e lam pikërisht tek informacionet, Marin, informacione që mbritën pafund në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe të gjithë na çuan në qytetin e Shkodrës, se Mirela jetonte në qytetin e Shkodrës. Bëm habit të dy, aty jeton familia juaj, jeton motra juaj, jetojnë të afërmit e Mirelës, ndoshta dikush do ta shikonte në këto një vit e pak muaj që ja ka humbur. Po atjetër që jetojnë në Shkodër, edhe shetisin që të të pëthush gati për dit, e dyshimet që janë kenë në advajzen medial, së mas verifikime tona dhe tujat, po. Nuk është aja. Nuk është Mirela, as nuk është Bledi. Ashtë i person tjetër. Dhe është e vërtet, një informacion që e verifikuat dhe ju në përmjet njerëzve tuaj në qytetin e Shkodrës, por edhe ne në përmjet gazetarve dhe nuk ishte Mirela, as Bledi, pasi ajo foto që më rriti në redaksi, edhe pësi ishte nga largë bërë ajo foto, kishte një gjashmëri shumë e Bledin, të gjithë u gëzuan për momentin, shumë edhe ta me gjetëm, por... Kure kam pa atë dit, edhe e maj menë se me pyt që edhe ti, a është Bledi, a është Bledi, nuk mund shumë e talan për gjithën e duhur. Kishte një gjashmëri. Shumë, shumë kishte. Ndërko, me babajnë dhe nënën e Mirelës, të cilët jetojnë në Shtetet Bashkuara dhe të Amerikës, keni kontakte? Po, kemi kontakte. Me dijeni teme, ata s'ka në full me ta. Do informacionet, kohën e fundit ka në arë që dikush për i tyne mundet që flet, por se kush anë nuk e di. Nëse mundet mu lidh me ta direkt, nëse ata duen, të këtë të bojnë publikisht, të kalzojnë se kush është, o nuk jam ka i baj zja, o jam ka kërkoj një për i tina, që dhe zemë sa ma shpejt. Babaj dhe nëna nuk kanë kontakte, nuk flasin me Mirelën, kështu kanë treguar, edhe për emisioni Pa Gjurmë, po, sigurisht dhe për ju. Me sa di vetë, nuk kanë kontaktua ata direkt. Po dikush për i tyne, ka kontaktua me ta. Ne do bëjmë të pamundrën që të lidhemi në këto momente me nënën e Mirelës, do më kujtosh emrin. Luqe Colaj. Luqe, zonjë Luqe. E kemi po. Zonjë Luqe dhe e përshëndesim. Zonja Luqe, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Jam në studio me Marin Zefin, ku po presim telefonata me shpresën që do marrim lajme të mira për vajzën tuaj Mirela Zefin, por edhe për nipin tuaj Bledin. Je. Ku më e morr ata? Zonja Luqe. Yes. Ju për herë të fundit kur keni folur me vajzën tuaj? Në shkurt, e kom thirrë për nevojë dinë edhe Marini me 2019-ën. Edhe nuk më ka hapë telefonin, atëra këtu e ka thirë të shojnë, më ka të vetaj në mazite se qa ka mama që më ka thirë. E ajo kënë në Shqipni me shkollë djallit në atë ku. Shëndeti mendori vajzës tuaj nuk ka qënë fort i mirë për para sa e të humbiste. Një është të dukë. Ju keni qënë në djeni. Zonja Luqe.
një person i familjes tuaj që jeton në Shtetet Bashkuara të Amerikës dyshohet të paktën se ka kontakte me Mirelën këtu në Shqipëri? Na ta se dim. Vetë e burri e fëmia që kam se njëri më shkoj, unë nuk kena kontakt me ta as pak. Dhe kur e kam thirrën shkurt në 19, çka fol me mua, kur mos ja kam një zonin, deri tët. Marin. Po. Ish Vjeri dhe Vjera ju ka treguar që një person i familjes ka kontakte? Po. Luigi më ka thënë direkt. Luigi. Po. Pasi dikush, Marini më tregon se Luçan është ta nuk e din, por se kush është? Po e pyesi po, zonjën Luçe. Po ndjeni se ka fol dikush me të ashtë. A e keni pranë zotin Luigi? Jo, nuk ka këtu. Pasi Marini më tregon se Luigi ka pohuar përpara disa kohëve që Mirela ka kontakte telefonike me një të afërmit tuaj që jeton në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kumadi Mirela i ka pohuar që sa të stabilizohet edhe situata me këtë pandemi, do vi së bashku me Bledi në Amerikë. Vet nuk po të kuptoj boll, por vet se di se ka kontakt kush prej ka me ta. Edhe se tani duket pak e habitshme se ku jeton, është gjallë, është gjallë, na se dim. Ne urojmë që mos ka ndodhur asgjë e keqe me fatin e Mirelës, por është pak çudi nëse bashkëshorti juaj e di si informacion që një kushuriri, gjaku juaj, flet me Mirelën dhe ju si nën, që keni vajzën të humbur mos ta dini, Luigi nuk do ta thoshte si informacion? Vetë po di. Ndërkohë që e dëgjoj një zë tjetër që të flet. Me kë je aty pranë? Kam djalin e vogël, djalin e djalit. Jam ka i thëmë rri urte, rri mirë i E qartë, ne urojmë që të marim lajmet të mira, me shpresën për ta gjetur vajzën tuaj, ne dyshojmë zonja Luçe sa ju jeton ende në Shqipëri, jemi të fokusuar në kryeqytet në Tiranë, pasi kemi sinjale që vajza juaj së bashku me djalin e saj apo nipin tuaj, ka marrë një shtëpi me qira dhe jeton pikërisht në Tiranë. Inshallah është gjallë here, atyre dhe marinin kur kom një se më rinin Tiranë, i kom thonë ke shkuar një arsh i treti. Veti treti. Po, kjo është të vërtetë që më ka shkrua. E qartë. Ndërkohë nëse Mirela në ndjek, që do i thoshe nga studio emisionit pa gjurëm, zonja Luçe, ka kaluar më shumë se një vit dhe si a ke dëgjuar zërin vajzës as nipit. Po, 2 vjet kam që se kam një vajzën teme. Po, se ju keni humbur kontaktet në herës e atë kërgore. Kulti i 19 me 20 e 2 vjet. Po, çfarë do i thoshe Mirelës? Mirelës, dua me i thonë që ti e tjetë gjatë, e të ketë me të kres, e të nësi pas të vin, e të krehet pranë burrit me gjithë djallë që janë kënë ma parë, e dëshërëj nana me gjithë zemër që Mirela bëhet mirë, e të shërohet, e të zinët, e të krehet burrit e shpisë, si kur ma parë. E urojmë dhe të falenderoj që të pata në këtë lidhje telefonike dhe të përshëndes nga Tirana. Faleminderit shumë, edhe unë përshëndes tonë Tiranën, tonë njerëzit alpinista që na nimuan me gjithë djalin tonë, e uroj edhe bien, të gjeni edhe ju, e urojmë tonë të mirat e shnetë e jitë. Të falenderoj, zonja Luça. Marin, nëse Mirela e merë guximi dhe reagon, do t'a falësh? Ajo du të ta dihe që farë faljet ka me kërkua, se nuk është se ka i gdje ose par dje. Si mas sharime që t'japin, faljet vinë me rralë. Por ajo duhet dalin e të kërkuin falje publikisht, fillimisht, e tira që kojnë me rralë, si mas zenjes saj. Nësë ajo është e pavet dishim se qa ka banë, asaj dhe t'i falit. Por nëse aja kam gull me jeta gënjeshtra që ka thanë e që janë të nënshkrumen venim gjukatës, ata nuk janë gënjeshtra, ata janë fakte. Për e Amerikë që nuk lëshën Amerika gënjeshtra e kërkën djalin, më këthu djalin mrapa. Por fillimisht e du dalin e kërkuin falje. Ata e tjera që kojnë me rap.
Ajo që më bën habi Marin është, fakt do të bëj një pyetje. Në momentin që Mirela u largua nga shtëpia juaj, po. Se ajo është nisur drejt Shqipërisë nga banesa e saj që mori me qira, po. Jo nga banesa ku jetoni së bashku. Po. Ka pasur para me vete? Me dijen e teme nuk ka pas. Mune që ka pas dëtrese ndalare, sa me ble, për shpije, ashtu po jo pare. Sa që ka pas aja 2-3.000 dolarë me arë Shqipëni, jo. Po që ka pas aja, ka pas i kredit kartë, e ka pas nemen të vetë, e ka pas para se më martua, edhe e ka përdor kur, ka herë kur s'ka pas lek, për shemë me vetin, ka përdor, për kreditin e ka pas mirë, ka pas dhe në 17.000 dolarë, mos kjo shaka bim kredit, që e ata ka mujt me i përdor, e le këta. E qartë, keni mundur do të verifikoni nga kjo kartë? Jo. A ka hargjuar para? Natë kartë nuk... Nuk janë prekur, nuk janë lëvizur jo, parat? Jo, natë kartë nuk munën vetë. Nuk janë... Së është në emrin e saj, e qartë? Ashtë në emrin e saj, edhe nuk ka se janë kënë pare tona ose caj. Ata janë si i morën këta... Borç në bank. Borç me... Që du t'i pagoj gjithdo muaj? Gjithdo muaj. Sa përdori 1000 dolar, nuk është t'a pagoj për cinje. Qartë, si një overdraft që mund të përdoret, po. Që përdoret edhe në vëndin tonë, por linë pyetja, Tirana është një qytet i shtrenjtë. Shumë. Ajo, nëse jeton në Tiranë, ka marrë një shtëpi me qira, ku i gjenë paratë. Se për të çelur këtë overdraft, ajo do ta ketë pasur të vështirë, besoj, dhe në minus 17.000 dolarë që mund të merte, dhe çdo muaj do pagonte këste dhe interesin. Edhe nëse i ka xhirra tana tash i vjetë e gjysht, nuk i dali. Pra, nuk del llogaria dhe nëse... Jo, se kuj ka morën jo, e që ka bana jo, ata edhin veç aja. Ose, a i qini marë. Ata nuk e di vetë, e s'ka mujt me zbulu ala. Ndërkohë që unë do t'i lutem gazetareve në regji, të sillni telefonin e redaksisë në studio, një prej gazetareve, pasi do flasë dhe për informacionet. Ndërkohë që regjia më ndihmon edhe me fotografit e Bledi Zefit dhe Mirela Zefit, të dashur miq, kemi nevojë për ndihmën tuaj këtë mbrëmje. Nëse e keni parë Mirela Zefin, kjo është fotoja e fundit e Mirela Zefit, nëse e keni parë, së bashku me djalin e saj Bledi Zefi, jeni të lutur të lidheni direkt me emisionin Pa Gjurëm, pasi është Marin Zefi, babai i Bledit, 9-vjeçarit, që ka humbur zhollë kontakti me të birin, që prej 16 gushtit të vitit 2019, datën të cilën Bledi Zefi, së bashku me nënën e tij Mirela Zefi, udhëtuan nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe mbërritën në Shqipëri, ku gjurmët e fundit dyshohet se janë në qytetin e Shkodrës. Kemi nevojë për ndihmën tuaj, mos hezitoni, nëse i keni parë, jeni të lutur, direkt të lidheni me stafin e emisionit Pa Gjurëm, keni dy numra dispozicion të dashur miq, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, mund na shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurëm Report TV. Kush jep një informacion të sakt, një vendolli të sakt të Mirela Zefit dhe Bledi Zefit, babai Marin Zefi ka vënë në dispozicion një shumë parash prej 5.000 dolar, mos gaboj, kush jep një informacion të sigurt. Unë uroj që të kemi telefonata në kohën e reklamave, dola në regji dhe i pash gazetarë që po prisnin disa dëshmi të cilët ende nuk janë verifikuar, por unë dua të tregoj në këto momente Marin të t'jap një informacion ku na çon në qytetin Elbasanit. Ku dyshohet të paktën se Mirela është parë në qytetin Elbasanit. Kjo zojna ka marrë përpara disa ditëve në telefon, ne jemi lutur, pasi ajo tregon që e shikonte çdo ditë me djalin e saj në një lokal ku pinte kafe dhe i bënte përshtypje mënyra që nuk ishte dorën djalit, e mbante prej dore edhe kur qëndronin ulur në lokal. Ne jemi lutur kësaj zonje, por edhe nëpërmjet korrespondentit ton për të siguruar disa foto apo pamje filmike pikërisht të kësaj zonje që dyshohet se mund të jetë Mirela. Dhe kanë ardhur realisht, na premtoi zonja që do na sillte në kohë rekorde, gjatë kohës që do ishim në transmetim, dhe unë do t'i jap, t'i shikosh. Për mua nuk ka ngjashmëri. Djali është shumë herë më i madh në moshë se Bledi, por që është një foto që do ta shikosh, por që nuk bëhet fjalë për mendimin tim. Jo, Deta. Nuk është. Nuk është. Pra, bie poshtë kjo pistë, nuk ka lidhje ky informacion që kam pritur nga qyteti Elbasanit. Në fakt, mosha e djalit që kemi këtu në këtë foto nuk ka lidhje me moshën e Bledit, të shumë herë më i madh djalit. Kjo është me kene 5-16 vjeç, një atë foto.
që nuk ka lidhje me Bledin. Gjithsesi, për të qenë transparente, isha detyruar ta tregoja foton Marin. Falenderoj shumë zonjën, shumë tjerë që kanë nisë e po bëjnë telefonata për ditë. Ndërkohë një informacion që na vjen pikërisht që është parë në datën 16 mars, rreth orës 11, unë do ta marr në transmetim live pikërisht zotrin. Dhe do t'i flasim së bashku. Dhe t'i flasim së bashku këti zotrie. Ai pretendon se ka parë në Kamës një relën. Numër 1 që po kërkoni nuk ekziston. I kam rënë gabim ndoshta. E provojmë edhe një herë, lutem. Sepse ne sapo folëm. Edhe njëri, lutem, jep një sinjalin telefon, regjia. Urojmë, urojmë që t'jetë lajm i vërtet. Do në zoti. E urojmë. Ka treguar se e ka parë rreth orës 11 në Kamz, datën 16 mars. Po bie Zilja, do t'a përshëndesim të dy Marin, do t'a pyesim të dy. Me shpresën që t'jetë një lajm i mirë dhe pse jo. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Jam Odeta Dume, gazetare nga emisioni Pa Gjurmë, jemi në transmetim live, jam së bashku në studio me babain e Bledi Zefit, Marinin, dhe ju zojna keni dhe një informacion se rreth datës 16 mars më zgaboj e keni parë Mirelën së bashku me djali në Kamës. Jo, unë isha duke ikë në Kamës. Po? Jam ke lagja rrilitja. Një gazetare ditë më marri telefoni, se po bie telefoni. Po, zonjë. Për shkolla e re e Kamzës, se rruga rrilindja, isha tu i në Kamzë. Edhe mi për unë, pak të kam ndiki shumë emisionin e juaj. Të falenderoj. Edhe e kam fiksu të këtyrën e saj nusës, dashtë me qonin. Po? A ditë ishte orari që dishin fëmijët nga shkolla, edhe unë shkosha për në Kamë dhe jo vite nga rruga e lindja për të shku tek shkolla. Mirë po... Te cila shkollë, të lutem, edhe një emrin e shkollës? Te Kamza e Re, nën bashki, shkolla nën vjeçare, rruga e lindja. Rruga e lindja, e qartë? Po, edhe unë takova me të shumë, mirë po unë e kam fiksu. Ajo edhe unë e shikova me vretje dhe ajo e ngrejti masken komplet e mulloj vetëm sytla. A kishte ngjashmëri me foton që ne japim vazhdimisht të Mirelës dhe regjia i e për të moment e foton? Ngjashmëri ishte direkt, direkt. Po djali, nërko po shikoni fotot e Bledit, kjo është Bledi që ne kërkojmë, kishte ngjashmëri? Falë, Bledi nuk ishte, ishte duke shku kë shkolla, e ke parasysh. Po, ju keni parë vetëm Mirelën. Vetëm Mirelën, mirë, pa ajo më fiksoj mua dhe nuk mund është ati shkrimra pa se thash dhe më fiksoj. Ngjyra e flokëve të Mirelës? Flokët. Po të një të ngjyrë? Në gjë bukurien, nuk i kishte bjonte, i kishte ersu një qikë, edhe i kishte kapë të në majt kokës. Pa akoma nuk e keni verifiku ju kë shkolla e re e Kamzë? E kemi verifikuar në përmjet drejtori dhe nuk figuron asë një nëzëns me emrin Bledi Zefi, por ndoshta ajo atë ditë kër ju e keni parë nuk mund këtë quar djali në shkollë. Pra ndaj po ju pyes, a kishte një gjashmëri Mirela me zonjë që ju e keni parë atë ditë? 100% ajo ishte. 100%. Ajo ishte fikse. Për sa ja kom shu sytun me vretje se ndike shumë emisionin, edhe me gjina pra të tonin që ajo e ka mullu me masën e nuk ke shansë që ti bësh fota asaj, ta rëk. Ishte vesh me roba ndima, shio këshumë. E kuptoj. Sportive, sportive ishte. Marin, kendo një pyetje? Do shta ndo një detaj, më mirë se ju nuk e një askush Mirelën. Do shta sa i gjatë ishte... E verifikut kë shkolla e Kamzës ju? E kemi verifikuar, zonjë, kemi verifikuar. Është marë pikërisht kërredaktoria emisionit, Elda Lamja, me gjitha këto informacione, nuk figurona atë shkollë.
As një fëmi me emrin Bledi Zefi që ne kërkojmë në këtë studio, ndërkohë ne kemi marrë një përgjigje zyrtare edhe nga Ministria e Arsimit që Bledi Marin Zefi nuk figuron në asnjë shkollë, qoftë publike dhe jo publike, në territorin e Shqipërisë. Por ne urojmë që të ketë qenë pikërisht Mirela që ne kërkojmë, nuk e di, ke për të bërë ndonjë pyetje? Jo, pyetje s'kam, falenderoj shumë. Nëse e sheh i foto, nëse është e mujtën me bam në dërguas mua ose Odets ose kuj tjetë e mujtën, po me zetë ato më të falenderoj shumë. O qënë me gjithë shepën nuk e mbulon shtyrë, nuk të leti bëshpota, arroje. Edhe prej lakë nëse është e mujtën, paka shumë mund në trupin me ditë fa trupit ka pasë, gjatë, flokë. E, në gjë bukurin, trupi asaj ishte fikë. Ajo ishte 100%. Po ndoshta mund jetë në qef prapë. Të falenderojmë, zonjë, të falenderojmë. Nëse ju e shikoni, jeni lutur me njëherë që t'i bëni një foto dhe këtë u a them gjithë banorve, gjithë qytetarve që janë duke na ndjekur në këto momente, nëse ndeshen, pikërisht me Mirela Zefin, që ne kërkojmë në studion e emisionit Pa Gjurmë, janë të lutur me njëherë t'i bëni një foto ose me njëherë t'i njoftojnë policinë. Ndërkohë më vjen një mesazh, është numër policie. E mbyllim këtë lidhje telefonike, mi mbroma, jam o përgjohet prokurisë Shkodrës, më merë në telefon, të ndimojmë njërë tjetën. E marim në telefon, nuk e di kush më merë nga prokuroria. Ndërko, më merë pas reklamave, pas kuintave, më thotë. Jam o përgjohet prokurisë Shkodrës, po ju ndjekim transmitim live, më merë në telefon gjatë kohës që jenë në publicitet në privat. Mos ka informacion? Dënë zëti, ata më me dashtë. Ndërkohë gjitha të lutem, të marrësh telefonin, këtë numër me njëherë në telefon, pasi pashkojmë dhe drejt fundit, kam dhe një tjetër histori të rëndë për trajtuar këtë mbrëmje, por është rëndësishme të flasim edhe Poelda, të lutem, më ndimo. Personi që sa po më shkruan nga prokuroria e Shkodrës, aty ku ju keni qenë vetëm për para pak ditëve. Kur kush më mirë se ata nuk munen me më informacione dhe sakta. E vërtet, ne e thamë Marin që kemi siguruar një numër që kam bajtur Mirela në Shqipëri, numër telefoni që figuron një hapurende. Vetë policia Shkodrës, i punoj si policia Shkodrës, nuk ashtë se e këna shkua në e marë. Se dyshojmë ne që Mirela Zefi jeton në Tiranë. O deta së tem, ka një tjetër informacion që është parë në zonën e Kamzës. E ke në linjë. Verifikoje, të lutem, verifikoje dhe pastaj ma fut në transmitim, Elda. Të gjitha informacione, pastaj janë disa informacione që po vinë, verifikoni dhe mi fusni të gjitha në transmitim. Të tjera informacione po vinë, po në Kamzë. Por e ende nuk jemi të sigurt, kemi bëjtë me Mirelen apo me ndë një person tjetër që kanë gjashmëri. Por pse dyshojmë ne që Mirela Zefi jeton në Tiranë? Sepse ky numër telefoni, që ju e një sigurt që këtë numër telefoni ka mbajtur edhe Mirela, që pa ka konfirmuar dhe babaj, ko të fundit, këtë numër telefoni mbushet në Tiran. Është zbuluar tashmë dhe nga kompania që i përket pikërisht këtë numër telefoni, që kemi bërë të pa mundrën, që mbushet dhe karikohet në Tiran. Ndaj ne dyshojmë që Mirela Zefi jeton në Tiran, unë uroj që aja tjetë duke në ndjeku live, ta marri gudzimin, të përgjigjet, të thoj vetëm një alo, jemi shëndoshe mirë dhe kjo histori mbyllet këtu e dashur Mirela, ju e dëgjuat. Edhe në mesajin që i kërkova Marinit për ju, që është e falur, vetëm thjesht të reagoj dhe të tërgoj që është mirë, shëndoshe mirë me djalin. Do të aprovojmë në këto momente? Më lejon të aprovoj? Po si jo. Ndërkohë që regjia më ndimon, dhe la marim në transmitim live këtë numër, që ne dyshojmë që e ka Mirela, unë uroj që ajo të përgjigjet, të marri guximin, të thoj vetëm një alo. Vetëm një alo dhe historia mbyllet përfundimisht dhe në emisionin Pa Gjurmë. Unuroj të bjerë zilja, mos ta ketë fikur, bje zilja. Po. Lutemi të hapi. Të në zoti. Sepse këtë numër e kemi provuar shumë herë dhe asë kush nuk përgjigjet. Nuk ka mundësi një 24 orë një person mos të përgjigjet një herë të pak të në telefon. Nëse nuk është Mirela, ndaj dyshojmë që kjo është Mirela. Duhet të marrë guximin, të hapi telefonin Mirela, të thuj vetëm një alo, të qetësoj këtë baba. Të dim se janë shnashbil, pakte. Që jeni shëndoshe mirë. Dhe sa do të fshihet, Mirela, dhe sa do fshihet kështu.
Nuk është kjo zgjidhja. Nuk është, nuk e kuptoj se çfarë menimi, çfarë menat. Nuk e kuptoj se se dën me rrit djalin, se rritë djali i vetëm. Pa shkollë. Dhe nuk u përgjigj, nuk u përgjigj. Sa herë kamera vete, ju e shumë kush. Ne kemi provuar gjithë numrat e mundshëm të redaksisë të Report TV, të gjitha numrat, dhe na ka bllokuar. E kemi marrë me numër Tirane në këto momente, me numrin e emisionit pa gjurm, që nuk e kishim shfrytzuar për Mirelën, që mos ta bllokoj, se gjithë numrat e kompanisë në Report TV që ne i kemi vënë dispozicion për Mirelën, ku i kemi shkruar në WhatsApp, në Viber, ajo na ka bllokuar. Ndaj dyshojmë që ajo shëndoshe mirë dhe jeton këtu në Tiranë, pasi ky numër telefoni duhet të përgjigjej një herë të paktën dhe të thoshte që nuk jam Mirela. Në momentin që të bllokon, të lë të dyshosh që është Mirela. Po, patjetër, 99% është Mirela. Ule heri për në thire policis, prokuris, të vendorin zemër, se ajo nuk mundet me ne jem shehun për sa do të rrinë. Marin, do më lijosh që të ambyll me mesajin tuaj, pasi dikush nga prokuroria na telefonoj në këto momente dhe pas kuintave ju do flisni pikrisht me këtë zotri, shumë informacione kanë ardhur nga kamza që të flasim, pas kuintave me gjithë dëshmi dhe me shpresën, ju do qëndroni edhe një javë tjetër këtu në Shqipëri, ne do mbetemi në kontakt, pse jo, të shtunën tjetër mund të jemi sërish bashkë dhe e urojmë që të kemi dhe Bledi në studio, e urojmë me zemër, sepse ky është qëllimi i gjithçkaje, por nëse Mirela la ndjek, çfarë do i thoshe nga kjo studio? U them që merre guximin, lidhe me mua, të njëjtin numër telefoni që kam pas, tash 15 vjet, 16 vjet në Amerikë, janë të kam prap. Mos e le djalin nga zep, mos e le vetin nga zep. Del, fol, qa ki, qa të mugën, pse i, pse më shehe? Se kjo nuk ka zgjidhja, nuk ka zgjidhja, edhe nuk do të vazhdojnë në këtë rrugë të gjithmonë. Atë që duhet të kuptojnë ajo, ajo edhe mos me kenë, e liga s'pak në këtë kalzënë, po asë e rrugë shpjegimit, se s'ka bava ki në botë me mordialin e mumëshe. Dahen, dahen, nëse do mu da, pse nuk fletë, pse nuk dahet, po djalin mos të bëjnë me vut. Mos të bëjnë. Uroj që ky mesazh të ver në veshin e dur dhe Mirela të marrë guximin dhe të reagojë. Ne do mbetemi bashkë në kontakt me shpresën që mund të përcjellim lajme të mira dhe të mësojmë vendodhjen e Mirelës. Tashmë kemi dhe një bashkëpunim edhe me prokurorinë e Shkodrës, e cila reagoi për herë të parë live në studion e emisionit pa gjurmë. Lutemi, të gjithë ta gjejmë Bledin. Të falenderoj. Marin, do mbetemi në kontakt dhe pse jo, e uroj që të kemi surprizat të shtunën tjetër. Tani mali zat. E uroj. Falenderoj shumë ju, stafin tuaj, reportëve, prokurorinë, policinë e Shkodrës. Avokatin, po bashkëpunojmë tanë bashkë, e realizojmë këtë. Eurojmë dhe të falenderoj. Ka ardhur momenti dashumish të ndjekim këshillat e biznesit, do rithemi bashkë në pjesën e tretë, do të flasim për një histori tronditëse, vetëm përpara pak ditëve, një 44 vjeçare rrëfeu në këtë studio se si ishte trafikuar nga ish bashkëtuesi i saj. Ky i fundit ka reaguar dhe do përballet live në këtë studio, vetëm pas pak. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të dashurmish, ku do të sjellim historinë e një 44 vjeçare, ai quhet Blerta Lushnjari, e cila është rrëfyer vetëm përpara disa javëve në studion e emisionit pa gjurmë dhe të gjithë u shokuam kur dëgjuam historinë e kësaj 44 vjeçare, e cila ishte trafikuar nga ish kunati dhe ish bashkëshorti i saj. Ajo ndodhet me mua dhe unë e përshëndes. Blerta, përshëndetje dhe mirëserdhe. Përshëndetje Odeta, faleminderit për mirëpritjen. Sërisht, këtë mbrëmje imazhi juaj do të jetë i mbuluar dhe ne do respektojmë të gjitha rregullat dhe kërkesat që ju keni drejtuar në emisionin pa gjurmë. Por për gjithata, Blerta, që nuk e kanë njohur historinë e jetës tuaj, ne kemi përgatitur një material ku kemi qenë të dyja në një intervistë live në këtë studio, e ndjekim dashurmish kronikën dhe rikthehemi në studio. Pati një martesë të imponuar nga familja kur ishte ende një emitur. Blerta Lushnjari nga Elbasani solli në jetë fëmijën e saj të parë në moshën 14 vjeçare, ndërsa ra prej e dhunës, sapo hoqi vellon e bardhë. E gjendur në udhkryq dhe pa përkraje, merr vendimin të braktisë djalin një vjeç dhe të largohet. Sërohet sa në një shtëpi në një tjetër tek ta afërmit, deri ditën kur u njoh me një tjetër djalë nga Elbasani. Personi me inicialet SM me të cilin bashkëjetoi 2 vite, i premtoi dashurinë e munguar. Me mashtrime për një jetë më të mirë, në vitin 1996, Blerta përfundon në Lyon të Francës, atje ku pasi e priti, vëllai i ish bashkëtuesit
e detyroi të dilte në rrugë, aty ku ajo përfundoi si punonjëse seksi. 44 vjeçaria tron ditë me rëfimin e saj, ndërsa muri guximin të denonconte pak ditë më parë në emisionin pa gjurmë në Report Televizion, dhunën, si dhe kërcënimet me jetë nga tutori i saj. Me këtë person jam jo në qytetin Elbasanit, ku unë jetoja ke shpia e motrës, nikosisht se nuk isha njëri dhe më mbate motra. Aty unë jom edhe më tha që do ikim për një jetë më të mirë, te unë kam qenë 21 vjeqe, po të shtrua prostitucion. Pavarësisht se unë nuk e dija. Pranove të nisësh e vetme? E vetme, për arsye me fjalë që unë do punoja një punë normale, jo se unë do nishtroja prostitucionit. Nëse ti nuk do ta shtrosh këtë, mua do më vrisin djalin e masë. Ditën e dytë kishte edhe një të dashur që nishtrote, ishte bullgare, e kishte emrin Xheni, ishin edhe dy vajzat që sot nuk ja mbaj mend mirë emrin, se nuk rrishin në një shtëpi. Ti trafikonte. Po, ishin dy vajza shqiptare. Në... Po. Ku unë i them që nuk do dal, atëherë merr bashortin tim telefon Kunati, edhe i thot që Blerta nuk do të dali. I thot i thu, ma jep mua në telefon, flas në telefon edhe thot, ti do dalësh, thot, nëse nuk do dalësh, më thot, ma ne të dy nuk do martohemi kurrë. Faktikisht, nga besimi që mori, nga që unë blej ka i merte në atë kohë me fjallë, se nga që isha gocë e re në punë, edhe kush ishte gocë e re në atë kohë, bëshin më shumë, me fjallë arishja për shumë 500, 600, 700 euro, 1000 euro në ditë. Po llogarisje me fjallë, ju 50 euro, llogarisje 100 euro, 100 euro për njëri. Për klient. Për klient. 44 vjeçaria tron ditje dhe më shumë me këtë rrëfim, ndërsa zbuloi tentativat për një muaj me radhë në përpjekje për t'i shpëtuar tutorit dhunues. Jo vetëm kaq, e gjendur në vendin dhe në kohën e duhur, ajo më në fund arriti të kthehet në Shqipëri. Nuk arrita sa ikën të klienti, unë zbres mu më vjen nga pas më kap Kunati. Në hotel? Për jashtë hotelit, ke dera hotelit. Aty më kap për floku ku zbet nga makina? Edhe më gjuan me kaçavit, e kam shenë në dorë, vishëm direkt, shpet e shpet, tash, ky është shansi i më i fundit, ti marrë këto legë dhe të zhdukëm, se ishte ditën. Ditën nuk ishte qatë më bote. Aty pastaj, mora atë buzin, shkova ke stacionit trenit, për fatë mirë, unë di dhe italishten, edhe pysë që doja të ikja për në Itali për mbari. Ishte fati im se ishte ora 9:30 e mëngjesit. E mëngjesit dhe treni u niste në orën 10:25. Pres biletën, trenin ekspres. Se treni tjetër u niste në orën 12. Po. Trenin ekspres edhe afrohem afër policive. Ishin policat në stacionin e trenit edhe rri afër atyre. Për të qenë më e sigurt. Më e sigurt. Po. Marr treni, shkoj në bari. Ku kam zbritur në Durrës, kam puthu tokën shqiptare. Se isha në vendin tim. Por askush nuk të priti. Askush. 44 vjeçaria u rikthye për herë të dytë tek bashkëshituesi në qytetin Elbasanit, me frikën se do ta denonconte. Së më i ribëri një tjetër premtim, jo vetëm për të qëndruar bashk, por edhe për të patur një fëmijë. Blerta mbetet shtatzën me djalin e saj të dytë, kur së më sapo kishte nisur një jetë të re me një tjetër grua, që prej 14 gushtit të vitit 2005 a i nuk e pa më djalin, por as nuk ja njohu atësin. E më lidhën të gjithë farafisjeve dhe thot mi më su mërzita, ande këte filluan me fjallë lëtë që ti, ne do të bëjmë nusën e djalit, ti e nusja jone. Ishi në djeni që? Ishi në djeni, normalisë. Djali, i asaj familje ju kishtë trafikuar në Francë. Po. E në 2005 me 14 gush është këputët totalisht nga ma. Që nuk e ka parë djalin. E kuptoj, nga ju u shkëput, ai nisi një jetë të re, është bërë baba, ka sill një jetë fëmijë të tjerë, po për djalin e tij nuk interesohet fare. Faktikisht Odeta, unë djalin sy ja thashë kam është me aplikë grupi i parë në Karroc. Dhe më vjen kam është... dashur po ta nxjerr, e nxirja ja shtetit faktikisht. E nxirja normalisht me çiftikatën time familjare, me kujdestarin se jam vetë kujdestari e djalit. Ti marr kujdestarin e djalit, po. Edhe qëlloj para 2 vjetve, u dute për kura babajt. Unë Odeta nuk i kam rëmë në qafë për 15 vjetë. Unë kam bërë të pamundur, si unë dhe bashorti im,
kemi shit gjakun e trupit, kemi netur pa buk, si e si djalin të jetë ai që është sot. Pas dy marrëdhënieve të dështuara që i shkaktuan plak të thella, Blerta provoi fatin për herë të tretë. Ajo ka 13 vite që jeton me një tjetër person, ndërsa ka sjell në jetë edhe një vajzë. Ajo është shkëputur tashmë nga çdo kujtim i dhimbshëm i së shkuarës, duke ia kushtuar jetën fëmijëve. Nga studio e emisionit Pa Gjurmë, ka një mesazh për babain që mohoi fëmijën e tij, djalin 15 vjeçar, i cili qëndron në një karrocë me rrota. Nuk ja kam prish familjen, as dua t'ja prish familjen. Ai ka familjen e tij, un kam një familje të mrekullueshme. Po dua atë që si e do çdo nën për fëmijën e vet, që ai ka detyrime ndaj djalit. Mos ta harroj, ashtu si i mban ato të katër, të kujtohet pak edhe për këtë të pestin. Kjo është historia e 44 vjeçares Blerta Lushnjari dhe të gjithë janë prekur Blerta në momentin që ti e rëfeve historinë në studion e emisionit Pa Gjurmë. Një histori vërtet e dhimbshme, por unë dua të të njoftoj këtë mbrëmje që ka reaguar edhe pala tjetër. Po ta shikosh, kemi një karike bosh. Po, jam dakord, se pala tjetër ish vjeri, Ferdinand Mjekërzaku, sa po nxorët ngjarjen time, kishte vajtur ke vllai, si cili që unë nuk flas. Dhe i kishte thënë që pse e bëri Blerta këtë gjë. Vllai kishte thënë nuk më intereson. E di, kishte thënë Fredi që rrin në Korçë. Pavarësisht, unë i thash, nëse ato duan përballen, të përballen me mua, sepse unë i kam vajtur bashkë me burrin që kam vajzën. Po. I kam vajtur në shtëpi, 3-4 herë si njerëz. E kam marrë për kafe, e kam qerasu, i kam thënë, më duhet një pokur për ta kalua djalin jashtë shtetit. Po t'i bëj një fizioterapi më të mirë si mundon çdo prindër për fëmijën e tij. Më tha, ok, do flas me Skënderin. Atëre, nëse... Po me babain e fëmijës, ke folur gjatë saj kohë? Jo, kam folur vetëm me ishvjerin. Ishvjerin. Kam vajtur në shtëpi, ka qenë në Vjera, ka qenë Kunata, biles ku i thash që i thui Beos, ato i trasin Beo faktikisht, i thui Beot, që të më japi një pokur të kaloja djalin para se të fillote pjesa e pandemisë, se unë e kaloja gjithmonë jashtë shtetit, bile si kam dokumentat komplet të gjitha të djalit këtu. Dhe ma ke sjell atë dosje, po. Do ngrije mund të ndihmoj të ma japësh të dosje, po, ma jap të gjithë dosjen, do t'i shfletoj unë okay. Të gjitha. I ke dhe... dosja e djalit tuaj. Komplet dosja e djalit. Po. Ndërkohë dashur Blerta. Pas ta... mendon urdhë. Kush mund të ketë ardhur këtë mbrëmje? Për mua, me ju. Për mua, kushdo që të jetë nga pjesëtarët e familjes, unë ja thashë edhe pak më parë nuk dua t'i bëj keq, pse dhe unë kam vajtur me marrëdhëshje, se nuk arrin asnjë të vej për marrëdhëshje. Dhe ku kam vajtur ke shtëpia, ish vjera më ka thënë që ku lindi djali faktikisht, se këtë bisedë nuk ta kam thënë për para, më ka thënë që ma jetë djalin ta qoj ke shtëpia fëmis. Po kush është ajo nën që ta braktisi fëmin, që ta qoj në shtëpinë e fëmis? Po ta braktisur. Ju keni bërë shumë mirë që nuk e keni rritur. Jo, se nëse unë një nën do ta braktisë, jo atë, po kur çdo fëmijë nuk do dotë as vetveten. Dhe ku vajta para 2 vjetëve në shtëpi, më tha prap, unë të thashta, Vjera, pse e mbajtë djalin, ta çoje ke shtëpia fëmis? Kush mendon e dashur Blerta që sot do të jetë përballë jush? E mira, mendoj unë për veten time të jetë babai. Me atë dua të përballem. Sa i është babai i fëmijës, Skënder Mjekërzaku. Po. Me atë dua të përballem. Ka reaguar e gjithë familja Mjekërzaku, po. Blerina, por këtë mbrëmje në studio përballë do të kesh ish vjerrin, zotin Ferdinand Mjekërzaku, ku stafi të më ndihmoi për ta sjellë në studio. Unë ftoj zotin Ferdinand, le të hyjë në studio. Dhe patjetër që këtë mbrëmje ne do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë edhe me babain e fëmijës, me zotin Skënder, i cili ndodhet jashtë kufive të Shqipërisë. Ndërkohë përshëndetje zoti Skënder dhe mirë se erdhe, mund të uleni për shkak të pandemisë. Nuk na lejohet edhe të bëjmë atë shtrëngimin e duarve siç e kemi traditë. Përshëndetje dhe mirë se erdhe në studion e emisionit Pa Gjurmë. Urime për emisionin. Na ke ndjekur në momentin që ish nusja e djalit tuaj ka qenë në këtë studio dhe ka rrëfyer. Nuk e kam nusja dhe. Se kam me gënor, të nusë atë me gënor. Nuk e keni nusë, aktualisht, por djali juaj ka bashkëtuar. Absolutisht, se kam nusë unë.
nusin një me kënore, me gjithë. Aje që një u teksu të dy, kem tim në sa që unë ti do të baj milionere dhe bashvila. Po, mund ta heqësh maskën, hiqe maskën, sepse në këtu në studio e kemi distancën, i respektojmë të gjitha rregullat dhe maskën mund ta heqësh, që ti jesh i lirshëm. Unë se kam dash nuse. Ti nuk e dashur asnjëherë, po ke dashur vetëm që të më çote youtuber prostitute, edhe më thoshe gjithmonë. Jo, do të thoshe gjithmonë që më jep Blerta. Zati kjo je. Ma çoni djalin ke shtëpi atnis. Të lutem, Blerta. Zati kjo. Blerta, të lutem, duhet të respektojmë disa rregulla në studio. Në fakt zoti Ferdinand ka marrë guximin të vinë në këtë studio dhe është i sëmur aktualisht dhe duhet të jemi me 5 muaj. Ja, e ka pompën në dorë. Nuk e di nëse e përballon dot. Ja, përballon. Dhe flas drejt ose çfarë për të thënë? Patjetër, keni kërkuar këtë përballje dhe do ta realizojmë këtë përballje, por mos harrojmë, është një zonjë e trafikuar. Jashtë kufive të Shqipërisë. Ku që ka tërfiku? Pre djali tuaj, ja, pra të shusha është në këtë studio. Ka tërfiku, flasë. Po, pa tjetër, do t'ju dëgjoj. Po. Kjo zoja, ka rrjedh nga familja mirë. Nuk ashtë, po ka rrjedh, po. Mi bëjthimi lave në bëjt të lafilit, bje dhe ferë. Këpëton? Mi po kjo nuk doli ferë. Doli drizë, i dhaj, e ka bëdenetë. Një tha atyre, më të me më rutjeje, me gjithë ato që u martu. U martu me një linjë një djallë. Kjo është një pijuaj? Jo, mi burtirë. Nga martesa e parë? Po. Mirë, ajo është një fatkesi jo, që mund të ndodhi që mund të divorcohesh. Ja. Por nuk ka asgjë të keqe nëse divorcohesh. Jo, nuk është ashtu. Po? Të ka thonë kjo. Aty e jo, martu, ta mu që fëmija i 10, kjo largohet dhe shoqin natur, edhe i për një dansë ka një Greqi. E di që kjo femër ka pa burg? Greqi? E dini ju? Ti ka ashtë marrë me drogën për të të qonë. Me djallën tua e ka i jo, përreqin? Jo, me disa tjere, e di e jo. Ti ka pa vila. Me kurrisë taj, ka pa vila. Mi nëzirë ti faktet ma që kam bërë una, po janë vila që e keni marrë juve? Të lutën plasë una. Ani forti. Po, du t'jemi edhe të kujdesë. Vjen nga Greqia. Do të lme, të një pëtar në kështërije, ka keni bërë, më fjallë. E dhej pune. A dhe kjo, ne ke i pasi parkërinia atje, ke i se plegje nga atje. Ishtetin Elbasanit. Elbasan, pa ka që nga e buë, e shkoshin për ticin. Po. Dhe kjo të uri, dhe ashti do dhe njëri tjetër, kjo të atote prap të afrikote, kjo të mirë dhe lekë. Jo, kjo të vërtetën që risha në Elbasan, kjo të vërtetën që risha ke motra i me këtë drita. O plenë të vërtetën, kjo të vërtetën, mos mashtro shumë. Fredi se të mos ma shtro gjëra mos se janë, se unë e di që janë lapet ati legeni të ndë atje. Të lutem, do të jemi të kujdeshëm, Blerta. Ju mi të kujdeshëm, mos se të kamar të degenerojmë në kurën e fundë. Të kërkova për nusët ju? E? Të kërkova për nusët? Po në shpitë më mbashit të juve, mua se kishit nevojën, kishit nevojë si ti edhe djemë të tujë. U s'kishit nevojë parë, si kam që potori mafë. Zoti Ferdinand, pa tjetër, ne jemi interesuar dhe kemi pyetur edhe për ju në qytetin Elbasani, kur respektojnë, ku gëzojnë një respekt shumë të madhë, qytetarë dhe fëshinjët për juve. Asë nuk e bënë dyshim, vetëm të lutem, Blerta, e kuptoj, të dhëmë shpirti për atë që ke përjetuar, për përballë është sot, por duhet jemi të kujdesëm, mos harroni, mos harroni, është një nën që nuk mundesh... Dhe sot jam rrugëve, jam me qera rrugëve vetë për i bythëve këtyre. Të lutë. Vetë për i këtyre që m'ka lanë atë i copë sa kati. Po, që e, po kërë të qëri? Kërë kërë shunë i nëndë. Zoti Ferdinand. Të bëjë nusë të të tjumë. Zoti Ferdinand, nëse ka dashur djali juaj, tani ju lutë. Jo, nuk e dashë fare. Po si nuk e ka dashur, kanë bashketuar. Uzite me djalin e vetë, uzite. Odeta më falë, nuk ka qenë dakord. Pra nuk ka qenë dakord për zgjidhjen e tij. Që në fillim nuk ka qenë dakord. Nuk ka qenë dakord. Biles. Turi mund të përdura nga shtëpia. Bravo qoftë. Bravo qoftë, se ishte me mua ja. Unë s'të gjej. Po, ka treguar këtë histori. Po. Nuk e duaj ai për ne nuk e dalim. Po. Pse? Si ja ke mundur pa marr neve? Unë të pëlqej vëllai. Ai duhet martume. Atë marr me dikur me ka i ka një të dhe të të akurë. Pra, nuk e që ndakorë, së bashku me bashkëshorten për këtë lidhje që... Kurse kjo, i premtoj. Unë të bëj vila... Por, zakonisht janë meshku që premtoj në vajzës. A i të njeri ishe, Sa vjetë ka që në atë kohë? A i ka qenë kërë të arsë, në më vjetë. Po, a që 3 vitë jam i madhë, nga i 3-4 vitë jam i madhë. Po, a në është të jeti, ka qenë gjaj bërë. Nuk ka qenë i vogël, jo se... Keni pasur 3 vitë diferencë. Unë të kam dashë nusë të tyje,
Nuk kam dash nusën të ju. Se ishte në pranë bashkë me të kbirë. Kërkoj e nusën për qunit. Që i ndryjte. Atere se pranua që të bëja fëmin? Se më the mua mere dështoj e djali se nuk e dua? Qil? Se futet nusën tjetë në shpip? Se pranua të juve këtë gjë? Ta nusën e mori vetë. E? E moj, barat dasë mund? Si më thoshe ti mu për djali? Ma që ma ta ma jep mu djali në të që kishpia të njësë. Kjo të lagjoj unë djali në kishpia të njësë. Unë nuk të edhe ma kërkon mua ta mbash ti dy në djali mua në shpia. Blirta, të lutem. I prëmë të unë. Atere, ti e pranon që babai i Skënderit me nënën e Skënderit nuk ka qenë dakord. Jo, e ke thënë në përfundim nuk ka qenë dakord. Djali juaj bashkëtoi me Blertën 2 vite. 2 vite bashkëtoi jashtë. Ndërkohë ju si prindër keni bërë të pamundur ta ndanit nga Blerta duke i bërë një nusë tjetër, duke i ofruar një vajzë tjetër. Po. Por ndoshta kjo nuk është e drejtë. Për shkak të gjithë paragjykimeve që kishit për Blertën, po e ndanit. Kjo e martuam me një prostitucion 2. Po nuk mund të paragjykosh që ma bëri djali jot mua. Po të të kikëm gjithë. Aji ma ka bërë, aji se e di shumë që arrestovi policia Elbasani ku e Delancova. E në parë me kiniku, me kiniku që e në parë, trafi kjo protekcion, që e vini burkë në leki, trafi që vetë. Atere, që të jemi edhe transparent, Blerta në të studio ka akuzuar drejtë për sërdeti ish kunatin e saj, që do thotë djalin tjetër. Jo, ma nga bimi në të. Atere, Blerta, si quhet personi që ju ka trafikuar? Eduard Mjekrzaku, i biri Fredit. Qatë kam pasë të e? Eduardi në atë kohë ka jetuar në Francë. Po, ka pas një të dashur e ka emrin Zhani. Po pak në cika e dashura e Eduardit. Pra, Eduardi, djali tjetre ka trafikuar, dhe jo, djali Skënderi që ka qenë dhe bashketu si Blertës. Të thëmë pas dhe djali tjetër? Po. A jenë që pëtore. Ka i dhe djetë që përnon në ndërmarin, e ka internet e gjithë Francën, a e ndërmarja është pëtoj dëgumë. A i. Edhe ku ka rarë qëtje, a i ka qenë Francë. Po si se keli më priti mu, keli më se nërgoj në Franci pas. Keli më priti mu, keli më priti mu, keli edhe, e erdhën gjithë ju bërë të dasëm. Po ke më bërë? Bërë të dasëm në shpikun quat në Franci, pse më honë? Pse më honë? Pse më honë, Fredi, pse më honë? Të një në Franci, të një një. Bërë të darkër, bërë të darkë. Êshtë arti kati të shmita me muzikante. Mi, dakor. Për të mani ke mundi, ke thënë në baj vila, në baj të... E bëri djali jot, unë që të sova sot më falë. Unë kam respekti, ke pi kafe me burin tim të ka respektuar. Me burin të? Ke pi kafe në Elbasan, ke pi kafe ku ke thanë që ka ardhu beo që e kishin sjedh policia në kam gjithës gjithësi. Ferdinand, i minut. Kjo personja, po ta kështë marrë ju me kamro, me fityrë, me fitur, damate me gojë gjithë Elbasanit. Jo, Zoti Ferdinand, të lutem, unë kam ideal 28 vjetë. Të lutem, Zoti Ferdinand, Blerta ka të rëguar në të studio dhe Blerta më korrigjon nëse dhe o thebë diçka gabim, por bazojmë gjithë një të fjallet që këthe në studio në emisionit pa gjurëm. Blerta ka deklaruar se bashkëshorti saj Skënderi, ose bashketusi, se ata nuk fitën asë njerë kuror, o bashketus që e për ishë vërteze se kam bashketuar 2 vite, Zoti Ferdinand, e ka njësur drejt Francës, tek vlaj tjetër. Ka ikë Francë e ka kjo. Jo, ka ikë Blerta fillimisht. Djali, Skënderi ka qëndruar Shqipëri. Po, në ikë Shqipëri. Do t'ikë është i Francëva, ikë fa. Jo, jo, ikë ke gabim. Ikë këtu, ikë me dëtojnë. Ti s'mere pjesë fare, po këllatë t'i këtë bëjtë dhe... Të lutëm, po ikë një temër, e të këronë djali, da e këkeroj. Po ikë fa në balë të të bushtë, unë kam jenë të teme. Jo, e ke shumë gabim, se ti nuk vije në shpi. Ti nuk vije, jo. E marrën të mirë qënë këtë që thoni ju. E marrën të mirë qënë këtë që thotë Zoti Ferdinand. Blerta, në kohën që iku nga Elbasani dhe udhëtoi drejt Francës, qëndroi te shtëpia e djalit tuaj. Po, atje e kam Nuk qëndroi atje. Ke shtëpia e të dashur e së fujë brënda në shtëpi. Nuk dhe ishe këtu ajo. Të tapi këtu me ne. Te shtu që janë basi e dhe qëna. Po, kam qëna pëntorë. Do të kemi një lidhje live me Francën, Skënderi aktualisht ku jeton? Në Francë është? Në Francë. Mosë nëzirë telefonin, e kemi numrin, do bëjmë i gati, do të kemi një lidhje Viber Skënderin, do të gjojmë dhe do përbalet edhe me ish bashketusën e ti. Pa tjetër, do të bëjmë se zbëndë dhe po bëhet gati në të momente edhe regjia dhe gazetarët. Por të lutem, Zoti Ferdinand, Blerta që ndroj disa vite në Francë, Jo, një muaj. Një muaj. Një muaj. Dhe u trafikua. E për dunjej. E për dunjej. Blerta ka shpëtuar ndaj tutorit të saj dhe dhunës. Jo se e ka për zëndjali juaj. Si që ndrone vërteta? Unë i ka vetë.
Ka mardu vet, edhe Beo ka pas shku ke motra me Benit të shadijes bëshin magji që të kaloja unë. Se magji. E more vesh. Magji bani qo, e more vesh, se kokot edhe fëmi djaliot. Ja maratisu vetëm. Ja maratisu vet nga fëmi nga të tuja. Ke moj të tuja të qap. Ti bashkëpunoj me gjithë fëmi të tuj. E gjithë të kompusjeta. Ishe interesi legve. Ishe interesi legve. Në të basta kështë lekë mafë. Po kishe ti se kishe prostitute, ti kishe. E kishe Eduardin me lekë, e kishe. More vesh. Ferdinand, po, zoti Ferdinand, po. Një vlarë të tuaj. Kjo ka drejt, qasti nga jetë që pas kemi dretë. Por e flasë, u flasë realitetës, më keni la një topje gjashtë. Ne po bëjmë të përballje për të kuptuar të vërtetën. Pasi nëse Blerta ka rrëfyer një histori dhe ajo është e vërtetë shumë e rëndë. Flasim për një zonjë, një nën, u trafikua, u dhunua dhe u lanë në mes të katër rrugëve me një fëmijë të një fatkesisht është bire. Me të bire, ju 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 të bire, të respektojmë disa regula, të lutem, Blerta, me të bire, të bire, ju të bire, ju të bire, me të bire, që menë me përstitucionet, zoti Ferdinand, ju menë, zoti Ferdinand, zoti Ferdinand, të lutem, duhet të qetësohemi, të respektojmë disa rregulla, ndiqemi nga të gjithë, Blerta, të lutem, unë e kuptoj edhe situatën tuaj, por edhe situatën e zoti Ferdinand, një zotëri që për hir të vërtetës gëzon respekt gjithë qyteti i Elbasanit, por ai ka ardhur në këtë studio për të përballur me ju, ndoshta gjithë, nuk e di, zoti Ferdinand, je mirë me shëndet? Po mamë ti më. Duhet të qetësohesh. Stafi të kujdeset për një gotë ujë, lutem. Kjo na dashmuneve, e munem gjun. Atyre, a mame, i kam rënë kam, a mame lile të një ratë, ta kam sërë me. Zoti Ferdinand, po ta që djalin të një këshpia të një, se ta qëja djalin këshpia të një Ferdinand. Ju e dini tashmoj që keni një nip, një nip i cilë e ka emin Antonio. Po, ti me përpune nipi, po mi të një kjo. Ti i tha, ma jep musa të një tha. Jo, po, erdi një jet një fëmi me Skënderit edhe Blertës. Po. A i është gjakë juaj. Nuk e di, të thot, a i vetë, dhe të thot telefon të e. E i e më ove se të i... E më ove ti. E më ove ti ti, se ti e më ove me djali. Po vjen shumë kërë. Nuk e djali rëta. E pa që unë e përdojnë që të mashëm në shpitë. Po pse ti një në frejtë se të erda në shpitë të kërkuje. Më falë, më falë. Më falë një sekundë. Të erda në shpi bashkë me burin tim. Ki burin? Të thash... Me burin aktual që ka ta njëse. Një sekundë, jo e kam vajtu më the. Të thash, thuj Beot, më japi një pokur të kaloja djali një shtetit, i kam dokumentat atje që ja kam kalu edhe me lek, edhe pa lek. Më the do të amaru në Beon, vishë e djali do të amaju në dynet. Fole me Beon, Beot të tha, nuk e dua djali në shpi, nuk e pun më te sa i së shfëmija ime. A i e mon që së shfëmija ti, ku bëj analizat. Po, atëre, më të rëgoni, në momenti që erdi një jetë këj fëmi, ju i vut kushtë djali tuaj që duhet largohesh urgentisht nga Blerta? Po, i që ti tip të i thonë që shohë, të banë, sa me, nuk ashtë me ty, po, janje, po, tjedi, po, tjedi, se një vërqot e kjo të qenë, që 15 për të kutë. Ose pëse një analiza të në jetë lutën, një cilë e rëgjëpojnë, që atë direk djali për prangë. Jetën e një nëne, është nëna e tre fëmive, të lutëm, të përbojmë të kujdesëm, është nëna e tre fëmive. Po, një e ka që. Po pra, një ka me djalin tuaj, si pas Blertës, një ka me burë e parë, një ka nga martesa e parë, dhe normalisht jetë a vazhdonë, zoti Ferdinand, dhe nuk duhet kemi para u gjikime. Ajo është e martuar aktualisht dhe ka si një një vajzë. Ka moqë e ka dalë fëmijë me një burë e një... E ka tërkuar, e ka tërkuar, me të kam para pak ditëve në të studio. E kam faktun, e kam e nërë që parë gjithë histori. Zoti Ferdinand, ju e keni pranuar si nip, Antonion? Po. E ke pranuar si nip? Gjari, thamë, bami, thamë, po që një gjakuj... Se një analiza dënëje e verifikon plotësisht. Nuk ju thash unë, nuk ju thash mos e më ofredi të lutem, se gjithë për një për kurë për gjithë kjo këtu që për vikë të agur sot. Të marim Skënderin, të kemi Skënderin, atër e kemi gati Skënderin, Skënderin Mjekërzakun, ish bashketusin e Blerës, i cili është akuzuar në këtë studio pikërisht nga 24 vjeçarja, nga Korça, e cila ka treguar se është trafikuar pikërisht në Francë. E kam Skënderin dhe e përshëndes, vetëm pak që ci lutem pa dyshim që të përballesh me ish bashketusin tuaj, me personin që ke akuzuar... Për të të përballen të më dalje vërteta djalitim. E kam Skënderin dhe e përshëndes, Skënder përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, Odeta. Jam në studio... Jam në studio me Blerta Lushnjarin. Nuk po ju shof. Atere ne të shikojmë, ju të dëgjoni vetëm zërin dhe audion,
Jo, jo, kam mundësi që t'ju shof pak. Ndoshta... Se unë kam dalë me fityr. Ndoshta... Unë kam dalë me fityr publiku që t'a shofi publiku. Tjetar, e kam imazhin tuaj, unë të shikoj, do të shkruaj stafi në këtë momente që të, ku të hysh online, pikrisht e kshiptarja.com, aty ku jemi live, edhe në adresat e Facebookut. Por pak rëndësi ka kjo, rëndësish në është... Zonja ka dalë me fityr. Pa tjetar, Zonja ka dalë me fityr. Të lutem. Skënder, të lutem, se jemi në transmetim live dhe dëgjohemi nga të gjithë. E dëgjoni audion sakt? Ju më dëgjoni mirë? Po. Ju ndjoj. Atë nuk e di, me kë je pran aty? Se dëgjoj një zë tjetër. Unë jam me shoqin një sekond. Unë jam me gruan time. A, jeni me gruan aktuale. Po. Atëre, jeni njoftuar. Odeta. Po. Po. Jeni njoftuar. Po, ndjoj, vazhdo. Ju jeni njoftuar që përpara pak ditëve Blerta Lushnjari ka qenë në këtë studio dhe ka ngritur një lum akuzash. Për ju dhe vllajin tuaj dhe familjen tuaj, pasi është trafikuar nga ju dhe më pas është lënë në mëshirë të fatit me një fëmijë të vogël që i bie tjetër djali juaj. Odeta. Po. Mund të flasim se nuk bën, u do të them historinë se si e kam kaluar me atë. Po. Në vitin 96, Odeta. Po. Kam qenë 14 vjeç, 15 vllai. Që flet, unë flasë si mas deklaratave që zonja ka folë. Po. Në 96, unë kam qenë 14 vjetës, vlaj ka qenë 16 vjetës për 16 vjetës, e këshu jemi me vlaj. Skënder. Ku unë kam arrit të qoj atë, 96, unë kam qenë i vogël. Skënder, si të lutem. Si mund të kemë qunë atë, kur skënder, unë kam lutem. Qenë i mosha të lishent. Të lutem, Skënder, mbrapa ke fëmijë, të lutem, mund t'i largosh nga dhoma, nuk ka pse ata të dëgjojnë. I sekond, Odeta, tani jeta ime ka vazhdu 2000, fund 2002-shit. Skënder, të lutem, unë e kuptoj që ke nisur një jetë fare. Të lutem, më trego. Po. Sa kohë ke bashkëtuar me Blertën? Unë kam nga viti 2, nga fundi 2002-shit, dhe me datë ka qenë muj rrinë që kemi jetu bashkë, kemi jetu në dhe vitë, kemi jetu... E ke dashur këtë zonjë në atë vitë që ke bashkëtuar? Unë e kam dashë. E ke dashur? Sa pas interes, qëllimi ke ajo. Unë po flasim mas deklaratave që e kam gju edhe nuk janë vërteta, as pak vërteta, si unë, si... Faktikisht ajo ka pasi në të shumë me... Se baba ime, nana ime, vla ime, nuk e shifshim, nuk e do... Se nuk e nga një bot tjetër që nuk përkes të mu. Ajo ishte femër sa kishe dalë nga burgu që ishe dënu me drop. Edhe, kur ka dalë që e ka njof, mu ka shpe. Me 2002-shin, që në 2002-shin, ajo e kesë një të sërën dhe dhe barë. Janë me fakte. Beo, nuk janë asi gjë me fakte, të lutem shumë. Unë që se kam ardhur këtu, kam ardhur për të drejtën e djalit edhe për të drejtën time. E, ti... unë nuk du që të flasës, unë të ngjova shumë mirë se që ke fërë. Edhe unë për të dëgjën shumë mirë. Po të i vetën që ta maj vesh, mos më fut mu njës të mi, nano tim, babon tim, vlajn tim, me njot. Skënder, të lutem, Blert, as ti i thua mos ta fus babën tënde dhe vllajën tënd me jo, po ti mua që bënë me një fëmijë me cop sa kati që nuk e përgjigjur. Ku ke dal nga burgu në Elbasan që ta arrestua në Ligrat? E ke pati sa kat zonje. E ke bër ti që emrin e ka vënë Keleta. E ka vënë mota jote emrin që ka fjalë ato. Ju lutem, tregoni të dy të përgjeshëm ose përmendni më ato fjalë sa kat se bëhet fjalë për një fëmijë. Ju lutem tani, mos më irritoni, mos e përmendni më këtë fjalë sepse Skënder të lutem, ai është djali juaj dhe është djali Blertës. Tregoni pak më të kujdesshëm, po flasim me një fëmijë që ka probleme, ka lidhur me probleme. Odeta, u po flasim historinë që kam jetuar me Blertën. Atëherë të lutem, Blerta ka thënë në këtë studio se është trafikuar në Francë për rreth një muaj nga ishkunati i saj që do thot nga vllai juaj. 2016, pa rëndësi ka vitet, është trafikuar... Jo, ka rëndësi shumë, se janë mashtrime. Nuk janë mashtrime, jo, se e din shumë mirë, se janë mashtrime, se ku erdha nga Franca, pas taj më more me të mira dhe ku dohet të bëjet jashtë. Moj, 96 më i shumë që kam qenë pas kalamani. E din shumë mirë, edhe atë që ke në kratë. Edhe atë që ke në kratë, din shumë mirë që ke një djallë, mos e më ho. 2002-shin kemi njohë bashkë, moj, po që shteti që sot e saj dite, ata merë me atë pun pis luku.
që ne nuk kemi marrë, kam 16 vjet që e po jetojnë me gru si zotni, si zonj, po bëjmë jetë familjare. Ku se tim traftove dhe nuk do të moja ty. Skënder, të lutem. Skënder, atëre, ju nuk e pranoni që është trafikuar Blerta nga vllai juaj në Francë. Tam dhe babai në studio i cili e mori në mënyrë kategorike. E kemi qenë kalamar, Odeta. Ne kanë arrestuar. Në vitin 6 ne kemi qenë kalamar. Ku e gjetë mosken ta kishën në Odeta? Atëre, të lutem. Odeta, se e lutem tu me mu ka 2002-shi. Të flasim e radhë që edhe të kuptohemi. Atëre, po, Skënder. Ajo mund ka pa denancim, Odeta, ku janë fiju, që ajo më ka trastu në vitin 2005, ajo më ka trastu mu, edhe më ka thamë dhe për një qarë. Po, se më hoqë, kam fakte, kemi një të një vinda. Shikoj e për tate, se unë s'kanë dhe për të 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 Ferdinand, Skënder, të lutem, duhet të vuaj dhe uqetësi këtu në studio me babain tuaj dhe Blertën. Ferdinand, të lutem, duhet të jemi të qetë, se të ndiqemi nga të gjithë. Është e rëndësishme të respektojmë disa rregulla etika të televizionit. Të lutem, Skënder. Skënder, unë do falenderoj që të pata në këtë lidhje dhe ti me një reagove dhe kërkove të përballeshe me Blertën. Skënder, të lutem, më dëgjoj me vëmendje që të kuptojmë qartë. Të lutem, më dëgjoj me vëmendje, për mua pak rëndësi kanë vitet dhe muajt. Sapo u kthye nga Franca Blerta, ju të dy largoheni nga Elbasani pasi prindrit e tu, se gjë ma tha dhe babai. Odeta, nuk ka lidhje kjo 2000. Jo, të lutem, ma dëgjoj pyetjen deri në fund. U largua drejt Sarandës, Delvinës. Ma shtrimet, më jam mashtrimet se e njeh ti Elbasan. Po ju keni qenë, keni atë zonën të shohjet. Të lutem, lekët me ta si pagoni një si apo më poshtë, Odeta. O Skënder, të lutem. Emrin e vllajt. Tregohemi të kujdesshëm. Është nëna e fëmijës tuaj, ju lutem Skënder, tregohemi të kujdesshëm. Atëre të lutem, ju u dhëtuat drejt Delvinës dhe bashketuat bashk. Jetum, për 7 muaj, Odeta. Dhe Blerta mbeti 7 zëna atë ko. 7 muaj. Jo, mos i ngatroj gjanat se më ka denancu, Odeta. O të pyes, lërë denoncimin. Ajo s'po një aty që ke aty, ajo mbeti 7 zën. Ju e keni pranuar atë sin ati fëmije, të lutem Skënder. Të ta japë qiptikatën? Po, unë, vetëm të lutem. I kam shkujt babaj Skënderi, Odeta. Ja ke dhën atë sin. Jo, atë si s'kam dhanu, se a kam fut, se s'kam pas konore, Odeta. Nuk kam pas konore, mate, unë kam bashjetu, Odeta. Po shpirtërisht, e ke pranuar si një fëmi, Skënder, mirë në mënyrë zhyrtare, nuk e mundur do të ta regjistrosh, dhe është në trungrin e Blertës, dhe automatikisht ka marrë dhe mbiemrin e Blertës. Po, mund të ulesh tani, të lutem, se na pengon dhe kamra, se jemi në transmetim live. Të lutem, Blerta, të kondimin e stafit qëfar të duhet. E qartë, dhe unë e besoj, sepse e kam parë. Je interesuar ndo njerë për atë fëmi? E ke pranuar si fëmijën tëndë? O, Deta, po, ma ka më u, ma ka më u që atje ku kemi, ku më ka ba atë denancimin në polici, në 2006, në Deta. E më rove dhe ti me gjitha te ka bënë analizat, më sumërzit, po. Ka dhe në vetëm rena, ma shtrime, se i temë që ashe nëshme, e matë mund ka. O qëfar ndodhi me ste dhe Blertës? Për i shkëqin nuk vite se ishte me menjo keqe, nge qi, ishte dënu me purë. Për para se, të lutem tani, Skënder, të lutem, Skënder, të lutem, Skënder, Skënder, nuk jemi mbledhur, të lutem, ju lutem tani. O Skënder, të lutem tani, janë bërë disa hetime, kështu që nuk ka asgjë. Nda i Blertës, sepse imi interesuar dhe ne, vetëm të lutem. Edhe unë nuk do të toleroj, të edhe është mbalt bi një femër, bi një nënë. Është nëna e tre fëmive. Mosaro, në krak e një tjetër zonjë, ke një tjetër zonjë, me fakte si, që i bërë sërish baba. Duhet jemi të kujdesëm. Në mësi, emi në ti familje tim. Vlajnë e babën e nënës e kishte i napë. I thoshte vlajnë mos jetëm atë. I thunë, se s'ke punë, ajo a majë madhe si unë, 5 vjetë majë madhe si unë, se kanë dru e, kanë dru mosh.
Skënder, të lutem, përpara se të nisje këtë bashkëjetesë me Blerton, ju e dini që Blerta kishte probleme në shtetin grek, ju e keni ditur që ai ka qenë divorcuar, ka pasur një fëmijë nga martesa e parë, ka qenë më e madhe në moshë se ju. Ju e keni ditur këto? Sëse i mësua gjatë rrugës edhe ushtangët, pse Blerta ju kishte gënjur. Kështu që nuk ka kuptim që pas ka shumë vitesh ti ti kujtosh sërish to. Ato që thot ajo janë vetëm mashtrime. Asi, pak janë mashtrime, nuk janë asi janë mashtrime. Burre e gru kemi jetu, bashkjetu. Delvin, Delvina më njeh shumë mirë se çka kam bau për atë kam punu, kam pa. E kam punu. Punove se të bëj dje gojë të tjerëve. Punove të bëj dje gojë të tjerëve. Çfarë ndodhi? Pse u ndat ju në atë kohë? Skënder. Skënder, çfarë ndodhi? Pse u ndat në atë kohë? Regjia të mandimoi Skënderin ma vendosi në wall. Çfarë ndodhi? Pse u ndat me Blerton? Ha, po më gjon, po më shikon. Po, të dëgjoj shumë mirë. Pse u ndave me Blerton? Çfarë ndodhi? Ndërkohë që ke fikur kamrën, hape kamrën, të lutem. S'ke fikur kamrën, Skënder. Dhe kemi probleme, nuk të shikojmë. Na shikojmë pak, i sekond. Po, hape kamrën, ndërkohë që kemi këtë përballjen të dashur miq mes Blerta Lushnjarit dhe ish bashkëtuesi së saj Skënder. Atëre të kam. Atëre të lutem, më trego Skënder, çfarë ndodhi? Pse u ndave ti me Blertën? Dhe le shtatë zëna ato po Blertën. Më falë, në gjoj, që në gjoj dhe publiku, po. U me datë, katë me para, me gusht, java pare gushtit më ka ardhë laj me nuse nga Greqia. Po. E gjon? Po. Edhe kur ka mërë në Elbasan, se më vdi gjysha dhe e mora, e ikum një tumë, 7 muj në elon në e Delvin, ikum një tumë atje në lagjen quat në Shëu. E gjon? Po. Edhe e mora me vete, kur kohën që ajo, filloj që unë i kanë greqim, me mimoj vlaj me lekse e di shumë mirë, kur kam iki, kam thamë Blerta e, unë do iki në greqi edhe do punoj, qa do punoj, do ju nimoj, normal, se ma te e kisha. Nuk është e vërtet fare. Vajtë në greqi, ajo e di shumë mirë. Nuk është e vërtet, se më ke... Nuk më zjati një mujt, deta. Ti nuk e iku në gushtën, në 2005, bro. Në 2005, me 30 qeshor, ka lindur djalin, në 2005, me 14 gusht, dhe me datë 20 gusht i ke qenë në kërkimin e policisë e Elbasanit. Ka arrestuar me librash. Tiri aty. Baj vandin aty se ti nuk i di gjëra fare. E ti na e legjeni që arrestova me lutem. Skënder. Librash, librash, arrestova me të lutem. Se djallë, Skënder. Do të fmi përgjigjen vetë. Edhe kur ka pa denancimi, zonja ka thënë, po asalli pirdoj, do të thoj. Skënder, të lutem. Kisha krahun pandaj se ju kishit lekut, paguat avokatë, më theshit do t'ja pun tim për djalin. Jo, po për detyrën. Me kisha ku ka puna se mos ka ai na ti. Ka puna, ka puna ti kalu. Ka puna ta. Se kisha krahun, as ka motra ta nga lezri. Leta, të lutem, Blerta. Luajnë që jo, se ta të më vjeni lato. Të lutem. Më vjeni lato, se jo, një të po atua. Skënder, të lutem, një sekund se nuk të gjojemi, Skënder. Nuk dëgjoj. Ja një të kohë tu, o që ma mojnë, por djani tim. E të shi vetë, djani të apo të kja të kohë njëzët vetë. Të të rëgojtë vëtë të dhe eme. Më e da te grua që ka që është futur ajo në pjesë të kive, që unë so djani për ishë vetë. U nuk dua si gjë, nuk ja prish familjen. U dua të drejtën e fëmis time. Të drejtën e fëmis time. Skënder, Skënder, të lutem, Skënder. Bëjnë analizat. Skënder, Të lutem tani sepse ndiqemi nga shumë njerëz dhe duhet jemi korrekt tani. Ju lutem mos të flasim me radhë. Skënder, të lutem. Më dëgjo me vëmendje. Në momentin që erdhi në jetë Antonio, sot i bie jetë 15 vjeç, që fatkeqësisht ndodhet një karrike me rrota. Odeta. Është djali juaj, të lutem, Skënder. Kam qenë gjithmonë afër. Antonio, është djali juaj? Është kopja me. Kopja, është kopja. Ta të rëgoju pas të njërës, ajo kopja. Po jo kopja Sasha, jo ti. I gjanë samës nuk e ti. Êshtë djali juaj pak rëndësi, në gjanë nënës apo babajt. Êshtë djali juaj, ju e pranoni si fëmi. Odeta. Po, Skënder. Mu më vjen i gja, Odeta, se më largoj kaq vjet nga fëmija, se më bat e presione, vite ke nana. Ka 2 vjet që ajo sikur të trafikoj me burën e vetë, ta trafikoj Greqi. Tani po bato që ashe e aty që kjo ban emisione, unë vetë për to emisionet, jam grep, ju ka marrë juve, se ka fërë patrecisht. Skënder, të lutem, më përgjigj kësaj pyetje. Kemi qene e bashkë, do ishim pikushi sot.
Edhe ky emision ka një qëllim. Me grua si qatë, do ishim dikush i sot. Të lutem, Skënder, se nuk kam shumë kohë televizive, Skënder. Po shkon ora shumë dhe më duhet të mbyll edhe programi. Të lutem, Skënder, më dëgjo me vëmendje. E ke njohur? Po, fol. Antonion, e njeh si djalë, është djali juaj? Po ose jo, më jep një përgjigje. Unë, o Deta, ajo ma ka mohu, kaq ditë them, ajo ma ka mohu gjatë. Nuk ka mohu, unë jo se ke mohu. Një analiza dënoje e verifikon. Gjenë civile të vetë do marrë emrin tim, Skënder. Lushnjari Blert dhe e ka emrin e Blertës. Ska lidhje. Si the? Në gjenë civile ku lindi djali, që vajtën bashkë, më thejt, a të thash Beo do t'a vësh emrin tënd apo ta lë pa baba? Jo, do t'ia vësh emrin Skënder. Ti shoqje nuk e konoj me mua ti, më shoqje. Po emri është ka i jota. Nuk të kalon djalin para studentit. Edhe ka të lutem, kur ka lind çuni, kur ka bashë gjithë qëllimi i emisionit është që ai fëmijë të ketë dashurinë vetëm nënës dhe të babait. Ai Skënder, Skënder. Dëgjoj po ta mohoja. Skënder. Ta mohuja se ti më ke mohua të fi për 16 vjet. Oj zonj. O Skënder, të lutem. Sot kujtove ti se spejko nga qinë gjerë të qunin me lytë, maj. Ti pa trafik me qunin, maj. Ta dia, do të kisha ardë mua atje, maj. Dhe i unë, di unë nga të dreta, këtu do të dhja atje, do të kusja mëjna. Bash ma të që ke të sigur. Skënder, të lutem. Se ma ke tha syni, ma ke tha syni. Të lutem, Skënder. Më mirë të thonë se nuk kam kohë televizive. Më duhet të mbyll programi për këtë mbrëmje. Të lutem, Skënder. Nëse ti nuk je i sigurt, është djali juaj Antonio apo jo, një analiza DNA e verifikon 100%. O Teta dhe një herë. E rëndësishme që ai fëmijë ka nevojë për dashurinë edhe të babait, jo vetëm të nënës. Jo, më nuk dua unë të dashuroj. Po pastaj vjen. Të duhet të thuaj kë? Vi këtu. Ai është miku juaj, sido që ti jetë. Nëse e verifikon analiza DNA-s që Skënderi është babai, babai biologjik, ai është gjaku juaj. Po ti je se ke shumë emision me fare, ç'do të bëj tonë? Nuk ka marrë dot që të njëja asnjë të marrin atë çita kompanisë shpegoja. Po nuk i bëj tonë. Patjetër, ku themi që babai ka të drejta. Jo, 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 ja, ta shpjegon gazetaria. Po çka ka marrur unë këtu? Ta dëgjoj edhe YouTuber. Skënder, Skënder. Blerta, nuk ka kërkon në këtë studio të njihet atësia e Antonios. Dhe pa dyshim që kjo nën ka nevoj edhe për ndim, për të arritur atë fëmi, që kërkon një përkujdesje më shumë se një fëmi normal. Që zoti, që a i fëmi, a i fëmi me pension, o deta. Pa tjetër, trajtojt me kemp, po a me ndonë kisë është i mjaftu shumë a i kemp për atë fëmi? Po, 120 mil lek. Po, nuk është i mjaftu shumë. 120 mil lek të vjetra. Një fëmi, të një botë të dardoj. O ta një të bëjë logaritë. Unë kam 4 fëmi mentalitet. Kjo nën, i lutëm, ta kjo nën, ka gjitha të vite që nuk punon dotë, se është 24 orë pranë djalit, për ti përkujdesur djalit. Tani, nëse ju mendoni që a i fëmi, shteti ka dhe një kemp dhe ka bërë shumë mirë që e trajton me kemp sepse a i e meriton. Dhe ka që që mjaftushme, është tjetër gjë. E ka banana, e ka banana pëmunën, e ka si poshin e korisit, se e posha pokën e babaj vetë. Ka e zëmoj ka, kjo. E gjona i të smisa në e pranoni si mirë. Po për një bimës, po kjo e të pëmunje dhe. Sa një për kezë, zoti. Po gjeri a shuka lidurë. Po s'keni tur t'i edhe e legeni që pëtër në gjesë t'yre që s'ka stuar për e. Të lutem, të lutem. Tur t'kesh ti. Tani, Skënder, të lutem, gjali ka lindur me probleme tani. Jo, nuk kam dokumenta tu. Gjiri dokumenta, ti ke dokumentat aty. Që se ke pa që ku ka lindë gjali si ati fityrë si e kare. Po gjali ku ka lindë fityrë si e kare. O Skënder, sa fëmike, sa fëmike aty me... Me jetë si pesë. Se një pesë, 4 dhe një në pakë, e kam blu në gjash mushe. Dhe më vjen një që të duaj ka 5 fëmi së bashku me Antonio. Je rritë pa bukë, ba të e oj, në zonjë odete. Po, po. U kam e gjithë Antonio, që po thuti i bje 6.000, oj, zonjë odete. A, 6.000, mirë, sa unë nuk e di, pra nda ju pyta, se nuk e di sa fëmi keni. Keni 5 fëmi me nusën aktuale dhe një fëmi me Bertën Antonio. Një baba që e kërkon fëmi, dhe veta gjenë, gropë të veta gjenë, Më lërë dhe mua që ta kuptoj qarë situatën. Skënder, Skënder, do sa duhet një emision tjetër për historinë tuaj, sepse po shkoj drejt fundit. Të lutem, e premton në këtë studio Blertës, ish bashkëtuses, që do kujdesesh dhe për Antonion, fëmijën e 6, do shta ishtë i pari në renditje, sepse a i t'ka bërë për herë t'par, baba. O, Deta, unë jam veti 7, se shpeti bajnë veti 7 për 3 mujë, Me jetë, mësish, familja juaj. U,
Me i rog jam, me i rog, roga ime është shumë e varfër. Do shta nga ana monetare, nuk e ke fuqin për momentin. Për momentin nuk e ka, me thamë... Për t'i dhuruar ati fëmije me zoi... Na, qiko, do të shkoni shpin, Odeta, Odeta, e ke laj, do të shiko shpi që gjenje jamu. Pak rëndësika, unë të kuptoj, zonja Odete, nuk e mirë nga ana ekonomike. Jo, jo, nuk. Por të kujdesur për fëmijën e vet, pjesë mos keni shtëpi, të keni lekë, të keni gjithë ata u pallavrat e juaja. Çfarë të pengon ti dhuros dashuri atij fëmije? Çfarë të pengon që sa herë që vjen në Shqipëri, vjen në Elbasan, takon babain, të shkosh takosh dhe djalin? Çfarë të pengon? Nuk e ka kaluar njëri, se ka kaluar njëri. Unë e kam çuke ky në shtëpi. Edhe ai të thati mos e merr djalin me mesazhe, të lutem. Zonja Odete, kam kaluar çdo limit, më mirë kuptoni. Atere, të lutem, Skënder. Atere, po ose jo, e premto që do kujdesesh për atë fëmi? Për momentin nuk kam, Odeta. Si do përgjigje mu se janë veti 7, si do për veti 6 për momentin. Nesë dhe shumë një tjetër. Dashuri, nuk i dhuron dot atë i fëmije? Jo, e thaj, do da marrë dhe atje. Po se le djallë a i një një që ti edhe Tanja e që të ba që një mesaj të fjendit. Odeta, Odeta. Mesaj të nuk e në shumë kam që të gjahë mu kam dhe kur pa të fmiuna, po ta ushqyre. Të lutem, bler ta të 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 Atere, Skënder, të lutem, ke një mesaj, diçka për t'i thëmë Blertës, gjithnjë në lidhje me Antonion. Ajo që ju bashkon sot me Blertën është vetëm Antonio. Dashuria juaj ka përfunduar për para shumë vitesh. Qëfar do i thuash nga kjo studio Blertë? Të lutem. Ajo ka jetën e vetë. Ajo ka jetën e vetë. Fëmija ime, qofse ajo deklaron emision që është fëmija ime, edhe unë do baj gjatë për atë fëmi, do baj gjatë për atë fëmi, tani... Atësin do t'ja japë, atësin të të vjezë do t'ja japë. Bravo, kështë e qëllimi, dhe misioni i gjithë t'i programi që mua me rdikesh, që degeneroj edhe në fyrje, po kështë e qëllimi, t'i njohësh atësin dhe të kujdesesh, pra të fëmise në fund fundit është gjalli juaj. Shumë falimi dhe dhe jetën t'i zotit të problem dhe të problem. Pra të fëmise, i ka qenë fëmija parë, e një që më ka uë, më ka më u për 16 vjetë. Skënder, të lutem. Vetëm ai zoti lartë di. Edhe mesajë, një mesajë që këtë kërkonim, qëfar do i thuash? Unë do t'i them zotris, e falëndëroj shumë. Po më vjen mirë që mbyllët shumë kërë emision. E falëndëroj jashtëmase, duhet ishte bërë para 2 vjetë ku unë, vajta që kërkova një pokur, po t'i bërë një fizioterapia shtetit, e falëndëroj shumë për mi kuptimi që dha, sa do jetë e mundura... Tja ktheja të pjesën e nëshimore të djalit. Dakor, Skënder, Skënder, ndoshta pas kuintave, pas kuintave do flasim gjatë, bashkë të falenderoj që të pata në këtë lidhje, të uroj natën e mirë nga Tirana. Të lutem, zotë Ferdinand, sepse kesh të falenderoj. Me shumë probleme, ke ardhur në këtë studio, e kuptoj se ke patur të letë për balesh, sepse edhe opinioni publik të vret. Të lutem, qëfar do i thuash Blertës? Për pas të them natën e mirë. Në daj kjetë. Para të kohë i bjetë dhe për shërë bjetë, në që të dhe shumë. Po, ju vje se doja një pokur. I bjetë? Do vje doja pokurë në pëmi. Për bjetë mi kam gjari. Për mosu zini dhe lutë. Për bjetë mi kam gjari. E ka ju shjari. Për mjetë, u jenë një vërdaku. U jenë një vërdaku. Zoti Ferdinand. E pranoj djali jot. Zoti Ferdinand. Edhe mos e pranoj dhe ka analiza, ka shtetë. Ndo shta Skënderi u dëgjesua, do t'i api atësin. Do mundohet të kujdesës, t'i dhuroj dashuria të fëmije. Po, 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 dhe rrindë arru t'i ta marrin e tje. Unë duaj që a i fëmi të vitet ju, të takoj njerëzit. Po janë gjyra që i vendos një ju. Kjo, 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 E mbyllëm shumë bukur programi, mos të zjemi më. E ka njerë më që palan për jashtë plan. Mesajin që dha pikërish Skënderi ishte ajo që ne kërkonim në këtë studio. Të falenderoj, zoti Ferdinand, që të pa ta këtë mbrëmje në studio. Të falenderoj, e dashur Blerta. Falenderoj që kur takoni të ditët në vijim, të na japësh lajme të mira pikërish që Skënderi është takuar me të bjerë. Ju falenderoj, më lejoni të bëjmë mbyllja, se nuk kam më. Falenderoj, ju keni bëjë një punë të palollshëm.
Ju falenderoj. Inshallah bëhet sa më mirë. Ju falenderoj. Të besoj për këtë pjesë. Kemi ardhur në fund edhe për këtë mbrëmje të dashur miq, por të ritakuar sërish të bashk, të shtunën tjetër mos haroni, pasi pa gjurmë do të jetë një herë në javë çdo të shtunë, ora 21 live tu në Report TV për gjatë gjithë muajit prill. Mirupafshim dhe natën e mirë bashkë.